Mirëmbrëma, mirësevini, është Debati në radio televizionin Dukagjini, është java e fundit e fushatës zgjedhore, java e fundit e debateve që transmetojmë këtu në radio televizionin Dukagjini, një maraton që ka nisur nga data 20 shtator. Sonte është radha për komunën e Malishevës. Atje kemi 9 kandidatë që garojnë për këtë komunë, 7 prej tyre sot janë prezent këtu në studio dhe së bashku për këto 1 orë 40 minuta në vazhdim do të shpalosim pika të programit se si këta kandidatë synojnë që të fitojnë garën për komunën e Malishevës. Para se të nisim dhe të shohim profilin për Malishevën, duhet t'japim një sqarim për debatin për komunën e Prishtinës. Realisht sonte ka qenë termin i rezervuar për komunën e Prishtinës. Duhet të sqarojmë publikisht që një debat i tillë është anuluar për shkakun se kryetari aktual ose kandidati i lëvizjes vetvendosje Shpend Ahmeti ka refuzuar që të jetë pjesë e debatit me kundërkandidatë tjerë pranë në televizionin ton. Si ridhoj e kësaj edhe kundërkandidatët tjerë nuk kanë pranuar që të mbahet debati pa kandidatin Ahmeti para dhe kryetarin aktual. Kjo është situata sa i përket Prishtinës, ndërkaq sqarimin po ashtu do të bëjmë publik së shpejti. I kthehemi Malishevës, para se të nisim diskutimin, do të jekim profilin për këtë komunë fillimisht. Malisheva ndodhet në pjesën qendrore të Kosovës dhe gjithsej ka 43 fshatra. Me qenë se ka largësi parafërsisht të njëjtë nga të gjitha qendrat e tjera regionale, mund të thuhet se ajo shtrihet në pjesën qendrore të vendit. Në nivel lokal, Malisheva është udhëhequr nga LDK-ja në 3 palë zgjedhjet e para. Fillimisht me Jakub Kastratin në mandatin e parë e më pas me Gani Krasniqin, që mbajti 2 mandate. Por qytetarët e Malishevës më 2007 zgjodhen Isnikilën e PDK-s për kryetar, ndaj Jakub Kastratit që pretendonte edhe një mandat. Kila i siguroi edhe mandatin e dytë me 2009, duke i mohuar prap Kastratit postin e kryetarit, të cilin e mposhti në balotazh me mbi 20% diferencë të votave. PDK humbi në këtë qytet, që shkonte drejt rrugës për të bërë bastion, pasi që në skenën politike erdhi nisma për Kosovën e dal pikërisht nga kjo parti. Ragi Begaj fitoi balotazhin ndaj Salimorinës së LDK-s me mbi 30% e përsi. Begaj që po pretendon edhe një mandat, tash do të ketë përballë 8 kandidat. Shaqir Begajn e AKR-s, Kajtas Gashin nga AAK, Bedri Bytyçin e Fjalës, Dem Berishën e vetvendosjes, Sami Kafexhollin e LDK-s, Morsel Gashin e PDK-s, si dhe 2 kandidatë të pavarur, Selajdin Bytyçin dhe Nexhat Krasniqin. Ishte profili shkurtër për Malishevën. Thash 9 kandidatë, 7 prej tyre janë sonte në studio, do t'i prezantoj në vazhdim. Do të nisi nga ana imediat është Ragi Begaj nga Nisma për Kosovë, është kryetar aktual i Malishevës. Mirëmbrëma zoti Begaj, mirëserdhë. Mirëmbrëma, përshëndetje për juve. Kemi kandidatin e Lidhjes Demokratike të Kosovës zotin Sami Kafexholli. Mirëmbrëma zoti Kafexholli. Përshëndetje. Mirëserdhë. Kandidati i Aleancës Kosova e Re zoti Shaqir Begaj. Mirëmbrëma zoti Begaj. Mirëmbrëma, përshëndetje për gjithë. Kemi edhe kandidatin e pavarur zotin Nexhat Krasniqi. Mirëmbrëma zoti Krasniqi. Mirëserdhë, po e sqarojmë fillimisht pozicionin pas prezantimit dhe prezencën e zotit Krasniqi këtu në studio. Ndërkaq nga ana ime e majtë është kandidati i lëvizjes vetvendosjes zoti Adem Berisha. Mirëmbrëma, mirëserdhë. Mirëmbrëma, përshëndetje. Kandidati i PDK-s është zoti Morsel Gashi. Mirëmbrëma, zoti Gashi. Përshëndetje. Dhe kemi kandidatin e Fjalës, pra bëhet fjalë për Bytyçin. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, zoti Bytyçi. Para se të nisim diskutimin, duhet të sqarojmë që 2 kandidatë të pavarur, pra është fjalë për Selajdin Bytyçin dhe Nexhat Krasniqin, ne kemi rezervuar një hapësirë të intervistave në pamundësi që t'jenë gjithë prezent sonte, por njërin nga ta kemi në studio, është fjala për Nexhat Krasniqin, i cili sot ka ardhur realisht pa ftesë për këtë debat, por që me që është prezent, ai është sot pjesë e panelit për shkak se në këtë debat nuk është prezent kandidati i AAK, zoti Kajtas Gashi, përkundër konfirmimit. Ne kemi pritur për disa minuta para se të vi, por i njëjti nuk ka arritur deri në këto momente në studio dhe si pasojë e prezencës së zotit Krasniqi në studio ne e kemi futur në debat. Ndërkaq kandidati tjetër pra i pavarur, zoti Selajdin Bytyçi, po ashtu do të ketë hapësirën e vet pranë në radio televizionin Dukagjini deri në fund të fushatës. Edhe një herë këtë debat mund ta ndiqni drejt për drejt edhe në portalin më të madh në vend telegrafi.com, njëkohësisht
aty mund të votoni edhe për fituesin e këtij debati. Kush nga këta 7 kandidat po e prezanton më së miri programin e tij zgjedhor dhe se si synojnë ta fitojnë komunën e Malishevës. Se përsëris nuk bëhet fjalë për fituesin e komunës, por për debatin e sonshëm që do të transmetojmë. Do të nisim nga 3 minuta, pikat përgjithshme të programit. Nga ju zoti Begaj, çfarë keni bërë? Çka synoni të bëni nëse fitoni edhe një mandat? Përshëndetje për juve, të Dukagjin, përshëndetje për kundërkandidatët e mi. Ju drejtohem qytetarët e Malishevës, të nderuar qytetarët e Malishevës, ishim në qeverisë së bashku për 4 vite. Për këto 4 vite unë bashkë me juve ndërtuam 15 shkolla në komunën e Malishevës, 4 kemi në përfundim e sipër, qerën e fëmijëve, rregullimin e burrit të shkollave, rregullimin e nxjerrjeve nëpër shkolla, edhe furnizimin me shujta. Tani kemi në programin tonë fillimisht do të them pagesën e pagave me rastin e pensionimit të arsimtarëve, punëtorëve shëndetësisë, të administratës, ndërtimi e 3 shkollave të mbetura apo ndërsa Malishevë Gurbar, ndërtimi i qerës së 2 të fëmijëve në Malishevë, të gjitha kabinetet e për shkolla për arsye se ne veç Malisheva po starton me një ndrem shkollën, edhe të gjitha shkollat e Malishevës do të jenë ndrimshme, edhe besoj se do të jetë komuna apo që ta ketë shkollën në ndrem. Të gjitha fshatrat. Rënimi i shkollave aty ku ka nevojë, rregullimi i burrit të shkollave. Infrastrukturën kemi bën 120 km rrugë, kemi bën 130 km asfalt, kanalizimin për 130 km kanalizim, kemi bën 35 km trotuare. Kemi jemi ndërtim me sipër usjesin 12 fshatra, renovimin 11 fshatra, ndryshimi publik, Malishevë Bëllëni Skjev, ndërtimi në kalimin Nasazhë Blogobil. Tani kemi në plan asfaltimi të gjitha rrugëve në komunën e Malishevës, vazhdimi i rregullimit trotuareve, ndërtimi i 130 km kanalizime dhe finalizimi i projektit të usjesit për 12 fshatra. Bujqësia ka pas një vend veçantë për neve, për arsye se jemi në vend bujqësor. Kemi bën ndërtimin e 10 shkollave, furnizimi me lëpë çumshtore, ndërtimi serave, makinave mjedise, kultivatërës përkatëse, shpërndarje pritet artificial, mbështetje biletarëve, trajtimi qenëve ndacak dhe vaksinimi qenëve shtëpiak. Kjo ka duhet mandatin e kaluar për 4 vjet. Tani bara këtij mandati që vjen ne premtojmë se do të ndajmë 3 milionë euro për bujqësi, për sektoret të ndryshme të bujqësisë, edhe 2 milionë euro shtesë, besojmë do të kemi donacione që gjatë mandatit 5 milionë euro do të trajtohet bujqësia. Vazhdimi i trajtimit qenëve ndacak veç ka filluar në Malishevë dhe do të vazhdojë ai trajtim. Jemi në 7 komuna apo që kemi filluar edhe vazhdimi i vaksinimit qenëve shtëpiak. Sport, kulturë dhe një është synim programit tonë që do të përfundojmë stadiumin e qytetit, kemi filluar ndërtimin e tij. Është themelu klubi i futbollit për herë të parë Malishevë futbollit madh. Ndërtimi i fushave të futbollit ka duhet për 12 fshatra, janë mbështetur 11 klube sportive, edhe reaktivizimi i qendrës rinore kanë duhet dhe ata shumë funksionale, gjitha klubet rinore e gjojnë vitin aty, edhe organizimi i festivalit Lapushës, Goda Lapushës për herë të parë ka duhet Malishevë, ku rapsëdët tonë gjajnë vendin e vet për arsye se janë meritor. Themelimi i garës duhet të si me shalë është një garë tradicionale se të vazhdojnë më tutje. Vazhdimi i mbështetjes së të gjitha klubeve sportive tash për këtë mandat që vjen, edhe klubi i futbollit madh dhe klube të tjera do të mbështeten nga komuna e Malishevës. Vazhdimi i mbështetjeve për aktivitetet rinore, vazhdimi i festivalit. Zoti Begaj, faleminderit shumë. Salla sportit ndërlidh. 3 minuta, vazhdojmë pastaj diskutimin, mëgjërësisht. Ma tepër se mirë, kjo për hyrje pastaj kur të vijmë me radhë tek temat i diskutojmë. Zoti Kafexholli, edhe për ju 3 minuta në hyrje të këtij diskutimi. Faleminderit, përshëndetje për qytetarët e Malishevës, përshëndetje për kolegët e mi këtu. Atëherë, unë me kënaqësinë më të madhe sonte para qytetarëve të Malishevës do ta shpalosi programin qeverisës për zgjedhjet lokale 2017. Programi qeverisë së LDK-s është hartuar me kujdes dhe kompetencë nga njës të fushave përkatëse. Ky program do t'ju jap zgjidhje të gjitha problemeve të komunës së Malishevës dhe fshatrave të saj. Si alternativë të qeverisë së drejtashme, LDK dhe unë si kandidat për kryetar komune ofrojmë një model qeverisje ku të gjithë qytetarët do të trajtohen në mënyrë të barabartë, pa dallim përkatësie politike, një program qeverisës që në qendër ka qytetarin. Programi qeverisë ndahet në këto pika ose shtylla kryesore: arsim cilësor dhe depolitizim të plotë të shkollave. Këto kemi para pa ndërtimin e kabineteve në për shkolla, ndërtimin e 2 qerdheve për fëmijë, një në Kiev dhe një në Malishevë, ndërtimi i shkollës në Malishevë dhe Panërc, edhe në fshatin Bardh, jo Gurbardh, siç e përmendi kryetari, sepse në Gurbardh është ndërtuar në shkolla.
Pastaj zbatimi i kontratës kolektive që deri tash nuk është zbatu, ndërtimi i fushave sportive në të gjitha shkollat ku mungojmë, rregullimi i statusit të shkollave të mesme në Malishevë, pastaj ngritjen dhe avansimin e vlerave kulturore dhe tradicionale, si dhe krijimin e kushteve rekreative dhe sportive për terrenin tonë. Këtu kemi parapar funksionalizimin e të gjitha ekipeve dhe klubeve sportive dhe ndihma ose përkraja për ta, furnizimi me pajisje sportive për klube dhe shkolla, funksionalizimi i shtëpisë së kulturës, memorandumi i bashkëpunimit me teatrin kombëtar, furnizimi i bibliotekës së qytetit me lektyra shkollore, pastaj nën 3 shërbime publike efikase, digitalizimi i përgjithshëm i administratës komunale, vendosja GPS-a për të gjitha veturat zyrtare, trajnimi profesional i punëtorëve të administratës, infrastruktura, rregullimi i shtratit të lumit Mirusha nga Bonja deri në Mirush me infrastrukturën përcjellëse, ndërtimi i rrugës tranzite në bashkëpunim me Ministrinë e Infrastrukturës, rregullimi i kanalizimeve në të gjitha fshatrat, rregullimi i ujësjellësit, rregullimi i trotuarëve dhe ndriçimi, sepse vetë qendra Malishevës, lagja e gurit atje si shtirët tek ne është edhe sot kësaj dite do të në qendrën e Malishevës edhe ka mungesë të ndriçimit, ka mungesë të kanalizimeve e kështu me radhë. Shërbime cilësore shëndetësore, kemi parapar ndërtimin e objektit të emergjencës, sepse edhe sot kësaj dite qytetza apo komuna Malishevës nuk e ka një objekt të tillë, funksionalizimi i maternitetit në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë, funksionalizimi i QMF-ve në Dragobel, Pagarush, Trenës, Caralluk dhe Bellanic, në bujqësi rritja buxhetit për bujqësi në rreth 1 milion ngrita ferma me lopë qëmshtore. Faleminderit, ishin 3 minuta në këtë hyrje. Kalojmë te kandidati i Aleancës Kosova Re, zoti Sheshir Begaj, edhe ju cili është programi juaj për Malishevën, 3 minuta. Përshëndetje për kundër kandidatët, përshëndetje për të gjithë qytetarët e Malishevës, cilët na shiqojnë. Kisha shfrytzuar rastin këtu në studion e juaj të apeloj te popullatët të bëni fushat qetë dhe të pranë sikur që i ka hije këtij populli. Pra, plani zhvillimor i AKR-s për Malishevën është ekonomia, arsimi, shëndetësia, bujqësia, por do t'i nëmroj me radhë. Në ekonomia, qytetarët e Malishevës kanë një nevojë tepër të madhe të punësimit, të cilët përveç arsimit edhe shëndetësisë nuk ka ku punësuar qytetarët e Malishevës. Prandaj AKR-ja ka programe, projekte për punësimin e popullatës, hapjen e vendeve të reja të punës jashtë arsimit edhe shëndetësisë. Në arsim edhe zotri Kafizgjolli e Ceki nuk pa e përsëris ato, depolitizim të skajshëm të arsimit, nëse AKR-ja vjen pushtet, nuk ka mësues ose profesor të frigohet se na hekum për punë. Por na kemi synimin edhe qëllimin e punësimit njerëzve, jo të largimit për punës. Shëndetësi, kena vretje të mëdha në shëndetësi, e cila është shumë e lënën mbasdore, nga se 43 fshatrat Malishevës gravitojnë vetëm në ambulant, cilën këqyrë mjeku është nështë 24 orë kujdestarë, por është i vetë i mjek. Na në AKR kemi plan program që në çdo bashkësi lokale që kena qujtë, bashkësijat lokale ose qendrat të mëdha, sikur që është Baja, Bellanica, Kieva, të mos i nëmërit gjitha, Caralluk e tjerat, të ndërtojmë ambulantat, të riparojmë vërtet ambulantat cilët kanë qenë, edhe të ketë mjek kujdestarë gjithmonë. Edhe një teknik medicinal që do të jetë gjithmonë aty për shërimin e tyre. Për një injekcion ka me udhëtu me kilometrat të tëra në banori Malishevës. Në bujqësi, në programin tonë kemi parapa që bujqësia të zhvillohet nga se është shumë e lanur mbasdore. Dikon rreth 500 hektar, po thëmë që e përfshin lumi Mirusha, jënë batallisët, lanë e bësh, nga arsyeja se kanal të ujitjes nuk ka. Në programin tonë kemi një program që kemi me bëu ujitjen prej banjës Malishevë, Turjak e deri në Bubël. Nështë edhe në debatet tjera ka qenë se s'ka ujtë mjaftueshëm, mirë pa ujë është shumë i mjaftueshëm, qoftë ai hen kanale edhe në ceva, ku duhet me shku deri te atje ujitësi i fundit. Te bujqit cilët kanë një pasori mesatarisht 2 hektarësh, ka mundësi me majtë 2 lep. Na, në rast se vim në pushtet,
Ato 2 lëp ka me marrë falas e jo me pagesë, sikur që kanë marrë deri sot. Gjitha pushtetet, jo të reagipi, po gjitha që kanë qenë, kanë bo pagesë sa që një herë aron dygoj, taj tani ja ka nisë, me mjetë gjallë. A kërja jep falas këtë. Mirë, zoti Begaj, faleminderit shumë. Gjithashtu. Ishte kandidati i Aleancës Kosovë e Re për këto 3 minuta, zoti Nexhet Krasniqi, kandidati i pavarur. Plani juaj për Malishevën në 3 minuta, ju lutem. Përshëndetje. Përshëndetje qytetar Malishevës. Përshëndetje nxënës, përshëndetje kolegë mes nxënës, përshëndetje familje dëshmorëve. Unë Nexhet Krasniqi si kandidat i pavarur, do të programi im është 7 pikësh i rrumbullaksuar me 8 pikëshin, duke u nisur te zhvillimi i arsimit, zhvillimi i infrastrukturës, zhvillimi i turizmit, zhvillimi i bujqësisë, zhvillimi i kushteve për rinj, kulturë dhe sport, zhvillimi në shëndetësi, plani urbanistik dhe mjedisor dhe ky 7 pikësh i rrumbullakson zhvillimin ekonomik dhe mirëqenien sociale. Kur jemi te arsimi, unë i përkas edhe fushës së arsimit, do të kam arsimin 9 pikësh, 12 pikësh faktikisht, duke u nisur te depolitizimi i shkollave. Dhe unë si kandidat i pavarur do të jam kandidati më i përshtatshëm për me bë depolitizimin e shkollave, gjë që nga pas lufta deri më tani do të është skajshmërisht do të shkolla të politizuara. Mandej e kam në program me shtit databazën do në shkolla, e cila databaza i përgjigjet shumë mirë nxënësve të cilët i kanë prindërit jashtë në emërgat dhe ata kur të kyçen do në internet përmes databazës mund ta shohin pasqyrën e fëmijës së edhe në fushën edukative dhe ato arsimore. Tani mandej këtu te arsimi kemi edhe kabinetet e informatikës, kabinetet e kimisë, fizikës dhe biologjisë, gjë që janë lënë data në mbrapa, nuk janë funksionale si duhet, sepse për të pasur sukses në fushën e arsimit duhet lidhet mësimi teorik me anë praktike dhe kabinetet dhënë në shumë shkolla do janë të paralizuar, po thonë nuk janë funksionale. Dhe ne do t'i riaktivizojmë. Zbulimi i talenteve të ri dhe avancimin e tyre, shujtjen nga parashkolluara deri në klasën e 9, bursa për studentë të cilët do të kanë mesatar mbi 9.5, do të kenë këtë shpenzimet që vinë në Prishtinë për të studiuar, do të pa pagesë, do të kenë mbulesën nga kuvendi komunal. Kjo i jep mundësi do të talentëve do të avancojnë. Njëkohësisht edhe vetë menaxhimi në shkollave, vetë menaxhimi i shkollave do të jetë një fokus kyç do të për suksesin e shkollave tona, sepse shumicën e rasteve do të mjetet e konkretizimit në të gjitha shkollat do të mungojnë. Dhe kur thosh vetë menaxhimi i shkollave, shkolla blen ato çka i duhet, jo çka i çan komuna, po ajo çka i duhet. Kur jemi këtu te infrastruktura do të bëj rrjetizimin e ujrave të zeza dhe mandej asfaltet do të jenë pas rrjetizimit të kanalizimit të ujrave të zeza, sepse në shumicën e rasteve do të ndërtohet asfalti dhe mandej thehet asfalti për të ndërtuar do të kanalizimin. Dhe unë si fokus i veçantë për zhvillimin e Malishevës dhe hapjen e vendeve të reja të punës do të jem bazuar kryesisht në turizëm dhe në bujqësi. Në bujqësi do të japi gram do të nga 20.000 deri 50.000 euro për çdo fermer i cili ka një plan biznesi dhe ato të mjetet do t'i kthen pas 5 vite. Në turizëm. Mirë, zoti Krasniqi, faleminderit. Këto ishin 3 minuta për ju. Kalojmë te kandidati i lëvizjes vetëvendosje, zoti Adem Berisha. Cili është programi juaj për Malishevën? 3 minuta këtu yri. Mirë mbrëma të dashur qytetarë të Malishevës. Përshëndetje për ju e të pranishmit. Hartimi i programit lëvizjes vetëvendosje për qeverisjen e ardhshme 4 vjeçare është bërë nga aktivistë e lëvizjes, duke u bazuar në skanimet e fshatrave të cilat janë bën fshat të mshat dhe nevojat e qytetarëve dhe kërkesat e qytetarëve që ata i kanë më prioritare. Infrastruktura, furnizimi me ujë të pishëm në të gjitha fshatrat dhe kompletimi i kanalizimeve të gjitha fshatrave të Malishevës, ku dihet që uji i pishëm është vazhdimisht një ndër problemet kryesore të qytetarëve. Largimi i ujrave të zeza është një projekt i cili dhe prioritet i lëvizjes vetëvendosje e cila do të realizohet në mandatin e ardhshëm dhe do të kompletohen të gjitha kanalizimet me gypa në kolektor dhe në këtë pikë kemi paraqit të ndërtohen implantet e ujrave të zeza për pastrimin e do thotë largimin, do thotë për pastrimin e kanalizimeve, sepse ndot janë ashtu u bërë në natyrë.
shtrimi trotuarve, ndriçimi rrugëve, rrjetet e elektrike që janë në shumë vendet e fshatra, arsimi, profesionalizëm dhe depolitizim në shkolla, do të thotë çerdhe për fëmijë, kabinete praktike për nxënës, biblioteka shkollore, bursa për nxënës, 100 bursa, transport falas për nxënës, për 200 nxënës, do të thotë që kanë shkollën lart, shujta falas për nxënës, projekte të reja, do të thotë në shkollat e mesme, siç është bujqësia, ndërtimtaria dhe automekanika, që është bërë kërkesë qytetarëve të Malishevës. Në bujqësi do të dyfishohet buxheti për projektet bujqësore dhe fermerët do të pajisen me projekte aty ku kultivohet. Në bujqësi do të hapim edhe një zyre këshilluese për bujqit, e cila do të jetë prej profesionistëve bujqësor. Në shëndetësi, funksionalizimin e të gjitha qendrave mjekësore, familjare, të cilat nuk janë funksionale, fondin e banave esenciale do të rrisim, kontrolin sistematik të stomatologu të nxënësve për shkollës parë, do të thotë për klasës parë, 2-ën, 3-ën dhe 9-at, ndërtimi i qendrës emergjente mjekësore që është edhe nevojë e qytetarëve të Malishevës, databaza e mjekësisë, themelimin e ndërmarrjeve shërbime publike, mirëmbajtja rrugëve gjatë sezonit dimrore dhe verore. Kalojmë te kandidati i Partisë Demokratike zoti Mursel Gashi, urdhëroni edhe ju 3 minuta për programin. Përshëndetje qytetarët e Malishevës, përshëndetje moderatorë. Partia Demokratike ka një vizion të qartë për zhvillimin e Malishevës dhe një pengesë të quajtur 4 vjeçare do ta kalojmë me shumë sukses dhe do të vazhdojmë me projektet ato ku kemi ngelur, sepse zoti Bega i përmend projekte që në kohën e Partisë Demokratike në numrin 15 të shkollave. Në rand të parë neve kemi plan zhvillimin ekonomik i cili insiston në formimin e parë të bizneseve, që do të afarojnë 40 biznese, këtë kenë lisi administrative nga ana ime sekretar komune dhe do të afarojnë biznesmen të rëndësishëm, të njohshëm, dhe të cilët do të kontribuojnë për punësimin e qindra punëtorëve në Malishevë. Do të ketë pastaj grante në bujqësi, në sektor të ndryshëm, duke filluar nga blegtoria, pemtaria, bletaria e tjera deg, dhe do të krijojmë një treg të gjelbërt për kujdesjen e të gjitha prodhimeve bujqësore, gjithsesi të pemtarisë, dhe bizneset do të udhëheqen poashtu nga femrat dhe të rinjt në formë të ekonomisë familjare dhe të ekonomive të vogla. Sa i përket infrastrukturës rrugore, ne do vazhdojmë në të gjitha lagjet dhe rrugët ku kanë ngelur me një infrastrukturë moderne të skicuar nga inxhinierët, nga profesionistët. Pastaj do të jetë ndërtimi i kanalizimit në të gjitha lagjet, në të gjitha fshatrat me implantet drenuese moderne. Gjithashtu do të kesh rrytet kanalizimit kryesor në Drenas, Gurba dhe në Kiev. Ndërtimi i palestra sportive, gjithsesi shtëpi kulturë në Drenas, një qendër dhe vatër të folklorit. Pastaj do të kemë renovimin dhe instalimin e të gjitha shkollave dhe do të kenë ndërtim riparim të sjellësve për fshatra, investim të reja në rrjetin elektrik, sepse shumica fshatrave kanë një defekt shumë të madh dhe kanë probleme shumë të mëdha me rrjetin elektrik. Sa i përket arsimit, depolitizimi është në rand të parë, sepse partia Nisma ka bërë një pastrim shumë të egër dhe shumë të vrasht që ka kthyer mbrapa arsimin në Malishevë. Neve krahas infrastrukturës shkollore do ndikojmë edhe në avancimin dhe në rritjen profesionale të mësuesve dhe profesorëve. Do të krijojmë një konkurs transparent me mbikëqyrje edhe të komunitetit të prindve, edhe të organizatave jo qeveritare, në mënyrë që të pranohen vërtet profesionistë të vërtet të kualifikuar që do të edukojnë dhe mësojnë nxënësit tanë. Pastaj në asnjë rrethon nuk do të lejojnë që politika të ndikojnë për zgjedhjen e tyre drejtarëve. Qasja e vazhdueshme me shkollën e internet, do të vazhdojmë me shujtën për nxënësit që janë largësi, do të lehtësojmë mundësisë në fshatin Qest në Caralluk, dhe do të ketë edhe bursa për nxënësit dhe talentet në langë të ndryshme. Do të jetë një risi ndërtimi i dollapeve të nxënësve, sepse shumica prindër dhe nxënësit ankohen në pesha të rënda të çantat të tyre. Dhe pastaj do të vazhdojmë me shëndetësisë, që do ta kemi në parasysh ndërrimin e master planit.
Pastaj do ndërtojmë emergjencën, kemi renovimin e objektit që kemi fis, furnizime me barna, luftën ndaj edhe Mirë, hemorragjike. Dikagjin, faleminderit shumë për këtë hyrje. Kemi kandidatin e fjalës, profesor Bytyçi. Ordëroni edhe për ju 3 minuta zoti Bytyçi për program. Faleminderit për ftesën. Përshëndetje të veçantë për qytetarët e komunës Malishevës. Përshëndetje për gjithë rishikuesit e radio televizionit Dukagjinit dhe respekt për kundër kandidatit. Po ta fatin që jemi fundit të ndëgjoj gjitha plan programet e qeverisës. Në vend që ne sot flasim për arritje të zhvillimit ekonomik, në vend që ne flasim sot për arsim, shëndetësi, kulturë, një dhe sport, ne akoma 18 vite pas lufte duhet flasim për asfalt, duhet flasim për kanalizim, duhet flasim për ndërtimin e objekteve shkallore, vetëm bukën nga ana jashtme, dhe në vend që ne të konkurroni me plan programe të mira, qoftë në aspekt në arsimit, shëndetësisë, kulturës, një sport, ne duhet të konkurrojmë me programe elementare që për fat keq që 18 vite, varësisht ndrimit të akterëve të qeverisës politik, gjendja ka me të njëjtë, vetëm janë ndruar rolet kryesore, por qeverisja ka qenë e njëjtë. Dhe është patjetër që ne të kemi një program tani elementar, ne si fjala dhe unë si kandidat i mundshëm, nëse qytetarët na besojnë qeverisën tonë, kemi 4 prioritete kryesore që është zhvillimi ekonomik, që është arsimi, shëndetësia, rinia dhe sporti. Zhvillimi ekonomik mund bëhet kryesisht përmes 2 mënyrave, së duke përkrahur bizneset ekzistuese dhe bizneset e reja, si dhe subvencionimi i drejtë, i favorshëm për gjithë fermerët, duke krijuar kushte të favorshme për krijimin e fermave, fabrika ndryshme dhe krijimin e vende të reja të punës. Fjala për bizneset e vogla që punojnë mbi 5 punëtorë ka paraportë që për 3 vite të ardhshme të mos ketë fare tatim komunal, po me zero tatim komunal. Për bizneset e mesme që arrin të punojnë mbi 15 punëtorë, do t'ju mundësohet që ato të mos kenë tatim komunal për 5 vite të ardhshme, si dhe për fabrikat apo bizneset e mëdha që punojnë mbi 50 punëtorë, atyre do t'ju mundësohet të mos paguajnë tatim komunal për 10 vite të ardhshme. Krijimi të arsimi e thanë gjithë parafolësit, për ndryshuar gjendën e arsimit duhet bëhet depolitizimi i arsimit, që kemi raste ku njerëz prej depos, prej magazinës është shkuar bë drejtar, ka të vitet e qeverisës Begaj, pra duhet të kemi një staf cilësor dhe pastaj të flasim për cilësinë e arsimit, duhet të zgjidhen njerëz meritor dhe jo njerëz partijak apo familjar, duhet të bëjmë aktivizimin e bibliotekave në ato shkolla që janë, ndërsa në ato që nuk janë të bëjmë mundshëm ndërtimin e bibliotekave për gjitha shkollat, që Malishevën, që në përfshatat e Malishevës. Gjithashtu do të ndërtojmë 2 qerë dhe me lejen e Zotit, do të ndërtojmë 2 qerë gjatë mandatit tonë qeverisës, si dhe pranimin e fëmijëve që bën në ato qerë, të mos jetë pranim partijak, familjar, po të jetë pranim baza meritore. Kurimi të shëndetësia duhet të bëhet riorganizimi i sistemit shëndetësor, duhet ka nevojë për një rritje të madhe të buxhetit në sektorin e shëndetësisë, funksionalizimi i qendrave që gjenden në përfshatra, që kryetari në IKE ka pranuar, por që nuk është bërë asnjëherë, dhe kështu me radhë. Veç edhe koha përfundet të flasim pastaj. Zoti Bytyçi, faleminderit. Këto ishin nga 3 minuta për 7 kandidatë të cilët në pikat përgjithshme shpjeguam planin dhe programin e tyre si synojnë të fitojnë pra garën për Malishevën me 22 tetor. Ndërkaq do të nisim këtu diskutimin edhe 1 orë 10 minuta e kemi në dispozicion, shpresojmë që të prekim sa më shumë fusha dhe të marrim sa më shumë propozime, ide dhe po e themi kështu premtime që kanë kandidatët për të rregulluar problemet ndryshme në Malishevë dhe ato që janë ngritur nga ju qytetarët e komunës së Malishevës, cilat janë pyetjet, cilat janë kërkesat e tyre, çka i shqetëson banorët e Malishevës, është historia në vazhdim realizuar sot nga ekipi ynë në Malishevë dhe pyetjet që ata kanë marrë nga kjo komunë. Ndjekim. Kryetari duhet me pas program Mr.sci.Bedri këta skamlorë sepse jemi në gjendje mjerush. Mas mirë të është të bëhet punësimit mirë, kanë punu, mirë është shku gjendja, prapë ka me shku më besoj mirë, vetëm punësimit jetë më i malë edhe më i zgjerum për se rinia është pa punësim. Ndryshime ka, po duhet të ketë edhe më shumë, varet pa morë parasysh cili kryetar do të vjen këtu, nuk po im tash në parti politike, po cili do të vjen komunë Malishevës, të ketë ndryshime edhe më të mira në çdo aspekt jetës, sidomos në sjellës. Pastaj kanë probleme në kanalizime. Nuk ka kur farë përmirësimi këtu, janë krejtë të si cili mas partijës vetë pangohin, na që të me një logje me orë që një 2 vjetë, që 2 vjetë kanalizim s'kena, imi me të ma asere. Si quat logja? Mirë dita. Po që qatë ma hollën e tje, qatë
për të Livallit që aty jem që 2 vjet kem kanalizim. Punësimin, sel për punësimin, tjetërsen nuk du. Çka do të bëhet domethënë me punësimin? Po me punësimin. Diçka tjetër a kemi? Jo, që ta qenë, ta ke hojnë zonë, ta të hojnë smin me bos kërtori mundësi, me hiek piktu, me largu piktuit, edhe qytetarë me pos me shku, me full me kërtorin e komunës. Thënë kryetari tjeti hapur edhe me qytetarët, kush do që? Qytetarë, po. Mirë, kemi 23 probleme që ngriten në shumica prej banorëve të komunës së Malishevës. Në këto pyetjet e tyre lidhet me punësimin, por më shumë infrastrukturën dhe natyrisht programin për qendrën e caktuar. Zoti Bega, do të nisim nga ju te infrastruktura. Nëse mund të jeni më konkret, çka keni plan të bëni nëse fitoni prap Malishevën në këto probleme që ngrihen? Mandatin e kaluar kemi përfunduar 130 km kanalizime dhe tani kemi në plan 130 km kanalizime për mandatin që vjen. Edhe nuk do të përfundojnë të gjitha, ne jemi mundu me e bon punën tërë në maksimum, si do që tjetë pa punësia është të madhe, jo vetëm Malishevë gjithë Kosovën, që do të ketë programe qeveritare edhe Malisheva ka në program të mbështet gjitha bizneset që punësojnë njerëz dhe të mbështet me funde. Edhe në sektorin e bujqësisë, edhe në sektorin e biznesit, zanatën e ndryshme, punëtorive ndryshme, që sa të veprojnë në Malishevë, të gjitha do të kenë përkrahjen e komunës Malishevës. Unë besoj se periudhojna qytetarët e komunës Malishevës kam qenë i hapur gjithherë për ta, edhe në takime, kom pas takime gati 6 mujore vjeçare me gjitha fshatrat e komunës Malishevës, e di se breng papunësia është jo vetëm Malishevës, e krejt Kosovës. Punojmë me zbut papunësinë komunë Malishevës, asa kemi në mundësi si Nga përshtypje 3 milion euro përmendet hyrje. Thash 3 milion euro për bujqësia ndarë me buxhet. Në 4 vite apo si? Për 4 vite edhe 2 milion premtojmë donacione edhe nëse. Si do t'i bëni, dikon i bjen 700-800 mijë euro? 800 mijë vetë që kemi dalë për vitin e parë. Si do ta bëni këto? Për vitin e parë kemi 800 mijë euro ndarë me buxhet. Na keni miratu buxhetin? Po kemi miratu buxhetin. Janë 800 mijë të përfshirën në bujqësi? Po sigurisht se po. Unë nuk shoh në premtimet pa mbulesë, gjithë ato që i tham, qytetarët e komunës Malishevës e dinë se gjithherë kam përmbush obligimet që i kam thënë, edhe jam krenar në këtë mandat që kam punuar me ta dhe besoj se atë besim që ma kanë dhënë blanko e kam shpërblyr shumë herë me projekte. Mirë, dalim edhe pak të papunësia dhe zhvillim ekonomik, cilat janë planet tjera, zoti Begaj? Kjo do të ndihmojë zbutjen e papunësisë, ndihma e biznesit, ndihma bizneseve prodhuese që do të fillojmë me mbështet edhe ndihma në sektorin e bujqësisë. Sektorin ekonomik, si tham, na po përmendë taksat, ne kemi taksat që më morën në mandatin fillim. Asnjë biznes taksat s'ka në biznesin komunë Malishevës, edhe do të vazhdojmë prapë në drejtim që taksa mos me pas në komunë Malishevës. Edhe pse kemi taksat komunë Malishevës, prapë ka rrit hyrat. Do thonë se kemi çndruar mirë. Zero s'kan pagu fare taks? Asnjë. 4 biznese i ka fut kuvendi, pa vullnetin tim, gjitha bizneset e tjera janë të rumë me taksa. Mirë, zoti Kafexholli, nëse mund të fokusohemi fillimisht te zhvillimi ekonomik, ju lutem, sepse kemi edhe një kronik që lidhet me infrastrukturën. Realisht çfarë plani keni për zbutjen e papunësisë? Një nga, po e themi, pikat që po përmenden më shumë nga bashkëvendësit tuaj. Po, është e vërtetë ajo që na tham me rritjen e buxhetit për bujqësi, pastaj kemi mendu të subvencionimi. Sa planifikoni të bëni ju, zoti Bega tha 3 milion, por ju keni ndonjë shifër sa mendoni që duhet të jetë buxheti për bujqësi? Po, mirë, me donacione ishte. Mirë, po e pyesim zotin Kafexholli. Ne mendojmë që çdo vit dikon rreth 1 milion të bëjmë për bujqësi, sepse ka të hyra, ka mundësi me vetëm duhet një menaxhim i mirë, pastaj të subvencionimi i bizneseve të vogla dhe të mesme. Hapje vendeve të punës përmes fondit bujqësisë, sepse Malisheva është një zonë rurale që ka mundësi të zhvillohet edhe bujqësia, edhe blegtoria, ndërsa të kanalizime që... Jo, do të thotë fondi, zoti Kafexholli, do të jetë veç subvencioneve, apo jo? Po, veç subvencioneve. Edhe ky do të jetë me paratë komunës? Me paratë komunës. A ka mundësi, ka buxhet bëhet? Ka mundësi, sepse ne e dim që buxheti për një vit komplet do të thotë është, ose një vit buxhetor është rreth 14 milion, edhe ka mundësi do të, po vetëm duhet një menaxhim edhe një harxhimi i paras do të me aty ku do thotë ju do bëni redestinime, dikun tjetër do lëni diçka për ta bërë këtë. Sa parashitjet fondi për fillim për bujqësi? Me sa do të nisë shumë tash se buxheti veç është miratu, do të deri në rishikim buxhetet që bëhen në muajin qershor, ti faktikisht nuk mundesh me ndërhyjnë buxhet, po pas qershorit, pas rishikimit të buxhetit e shohim aty ku mundemi me ekspertan me ndërhyjmë këtë fushë. Mirë, zoti Shaqir Begaj, mbesim te punësimi, ju lutem, pastaj kalojmë te tjera. Plani juaj, pak më zyrtarisht, çka keni plan të bëni? Plani im
edhe ja kërës për punësimin, fillimisht për e thamë, votos të Malishevës në rasa mund votojnë, që ditën e hanë mund me apliku për 100 motrat tonat, vasha, që mëj me qu për Turqi, me i specializu për rëba qepse. Që ditën e hanë ato mund me qenë aty, kuj kanë gjitha falas, votimin, kursin me kry, edhe nën për 3 muaj kthehen certifikuar edhe janë të punësume. Nëse sfitoni zoti Bega, nëse nuk duhen ata më punësu, nuk më votojnë mu. Nëse nuk fitoni. Po. Mund të dërgoni prap këto 100 gra. Nëse prap më gjithmonë më. Gjithmonë më edhe nëse cili do ka pi kandidatëve fiton, unë do të jap dhurat këtë mundësi. Këtë mundësi vetëm me sqaru për. Këtë mundësi që e kam. Tjetra me që kryetari përmendit se 800.000 janë ndame për bugjetin, nuk mund me ndërruat bugjet që është aprovu, në që ta 800.000 ka mundësi me i ba disa riparime, disa përmirësime të sajna që për shembull çdo bujkit ton nëse ka 2 hektar tokë, mund me ble 2 lep, jo me pagu lopaj. Jo me shti kredi edhe me pagu kur mos me dal pisaj. Po me dha falas, edhe e konsiderojmë punësim. Një njeri i punësum. Tjetër, me qenë se vendi jonë Malisheva rrethohet prej bjeshve. Ka bjeshk, është pemtaria shumë e zhvillume, edhe poshtë është karon në rafsh pemtari shumë zhvillume që janë mbi 200-300 hektar mullat mbjellune. Unë kësha ndërtohu një depo fregz për ujtjen e pemve që popullata jonë të ushqet me pemë të fresta, tonë dimnin edhe tonë verës, t'i ketë pemë të fresta. Edhe këto është një punësim, që dikush du të llogarit në 70 vetë janë, po që 80 vetë kanë më punësu. Tjetër, kisha me bon edhe një, që ka me bon, që ose votojnë, pra po e thëmë atë fjallin e junë, që ose ata nuk më votojnë, edhe cëllë i dhe prej kryetarëve, që e merë këto, unë dhe t'ja japë këtë mundësi, një që mështore që ka shumë nevojnë Malishevë, nga se jo marë me atë punë dhe kumë pasë se ka nevojnë të mahe. Njerëzit e binë qumshin edhe këthejnë, se thëtë ka thartin ka edhe duhet me derdhë. Një qumshtore cila përpunën qumshin për një ditor, e qënë në për depot, në për shqitore tonë edhe nuk shqitet, mund me këthy edhe me vatë gjatë e gjithë, që prap hinë në punë, edhe ato hinë dhe punëtorë, që ka nevoj për punë. Edhe ka punësime qira që muj me realizohen këtë formë, vetëm me kursimet që muj me banë komunë. Mirë, dhe këndë investimet që i thatë që mund bërë. Mirë, zëti Krasniqi, tek plani juj për zhvillimin ekonomik dhe punësimin. Lidhur me punësimin, është shumë e vërtetë se qytetarë janë me brengat mëdha lidhur të punësimi dhe lideri politik do të ketë edhe çështje zhvillimore. Dhe unë në këtë rast çështja zhvillimore ime do të është për me hap vende të reja të punës është turizmi dhe bujqësia. Po të Malishevë vetëm përmes turizmit dhe bujqësisë ne mundëm me hap vende të reja të punës. Kur jemi te turizmi këtu, ne gjithsesi do të bëjmë investime sepse shkolla kompetencës çdo vit nxjerr ka 30 nxënës hoteleri dhe turizëm dhe këta do të plasohen në treg. Dhe lumi Mirusha është një lum i cili është lanë e harres dhe edhe shtati i lumit është komplet i demoluar, por njëkohësisht edhe nuk është bën dot kur gjë dot nga organet komunale dot për rregullimin e infrastrukturës së lumit Mirusha. Dhe unë kom para që komplet nga burimi kryesor i lumit Mirusha nga Bonja deri te kanionet e Mirushës do të ketë 2 stoda zhvillimore për raj lumit Mirusha, do të njëra do të jetë ciklizmi dhe anën tjetër do të jetë shëtitoria. Dhe kjo e rrit vlerën e tokës për raj lumit dhe direkt këta sektorët privat mund të hapin të restorante, hotelet të ndryshme që e rrit edhe zhvillimin e turizmit. A keni menduar sa është investimi që do të bëhet? Është 8 milionë euro. A mund ta bëj komuna vet? Mund ta bëjmë brenda 4 vitesh. Do të investimet kapitale, do të dohen dot mjete, po kuptohet këto do të thithim edhe burime nga jashtë, kur Bashkimi Evropian investon te planet zhvillimore, sidomos në natyrë, do të parqe ndryshme, do të. Këtë rast, dhe shpella e Paneursit, që është lanë mëshirën e fatit, atje nga shpella Paneursit, që lidhet direkt me dush, anina me klin, do të bëjë një trotuar, kur direkt kompletën do të bëhet një zonë turistike, që do të hapë vende të reja të punës. Dhe kur jemi te bujqësia, këtu unë kom bëj investime do të jap grande komunale 20-50.000 euro për 5 vite për çdo plan biznes.
Dhe çdo investitor me plan biznesin që mund ta ketë si në blegtori, bletari, pemtari, prem kultur, vreshtari, pas 5 vite ku me fillu kthimin aty në mjeteve. Investitori, do të që ne do t'ja japim mjetet, ai do të detyrohet me punu me plan biznesin që e merr, sepse ku me kthy mjetet. Jo sikur në raste të ndryshme kur kanë marrë grande komunale, ferma të ndryshme dhe fermat janë shitlat edhe aja nuk qarkullon do të qarkullimi punëtorëve do të në atë fermë. Kështu që në bujqësi ne parashikojmë do të me hapë dikon 300 dhe 500 vendet të reja të punës. Për 4 vite, po jo? Për 4 vite. Edhe në turizm do të gjithashtu dikon 200 dhe 300 vendet të reja të punës. Mirë, u bënë në afer 1.000 nëse nuk ka bëjë. 800 dhe 1.000 vendet. Mirë, në regull. Kësejme të turizmi, në fakt kërkaj folje, do t'i ndërtej dhe 2 penda, një në Tërpez dhe një në Ladravs. Dhe ato penda e krijon liçen artificial. Dhe krijon parakushte që ata liçen artificial do t'i përdorin për ujitjen e onave që janë për rreth saj. Mirë, në rregull, zoti Krasniqi, në këtë pikë. Zoti Berisha, kandidat i vetëvendosës zhvillimi ekonomik dhe punësimit i tij. Në Bytyçi ne kemi parapoqë të dyfishojmë buxhetin dhe të orientojmë të projektet që kultivohen kultura të bujqësore. Dyfishim tash janë 800.000. Jo, 500.000 ka qenë. 500.000, 1 milion të bëhet, mirë. Do të të projektet bujqësore ku do të kultivohen kulturat bujqësore, si në lektorit e fermertë dhe të gjitha drejtimet bujqësore, ku aty do të gjejnë laverdi në rend por familjet dhe të rritë ku punësohen në këtë drejtim. Po ashtu, projektet do t'jenë të qëndrushme aty, do të thotë ku orientimi tyne të jetë prodhimet që ndalin edhe në treg prej këtij drejtimi. Po ashtu kemi themelimin e një ndërmarrje për shërbime publike, mirëmbajtja, e cila do të punësoj dikon 20 punëtorë në fillim, për mirëmbajtjen e rrugëve të sezonës dimërore dhe komuna do ta themeloj këtë kompani të re, nuk ka kompani për pastrim. Ndërmarrje. Nuk ka autorisht Malishev? Është mirë, po nuk funksionon. Tenderët që mirën do të thotë 60.000 euro çdo vit shpenzohen dhe pastrimi i rrugëve nuk është në nivel. Kjo ndërmarrje do të bëjë edhe pastrimin, edhe mirëmbajtjen e parqeve, lapidarëve dhe gjitha trotuarëve që janë gjatë rrugëve. Parku i biznesit është një vend të pisha të Lozicës ku do të ndërtojmë bazën themelore për biznesmen të brendshëm dhe të jashtëm, të cilët është pronë e komunës toka? Është pronë e komunës. Do të mund të bëjë komuna? Do të ndërtojmë, do të thotë, bazën themelore, si rrugë, do të thotë rrymë edhe ujësjellës aty, të bëjmë bazën themelore për biznesmen. Te programet aty u cek dikush për qytetarëve strehimi. Programet banimit nuk ka komuna, ne do të hartojmë programet e banimit 3 vjeçare të cilat janë për sipas ligjit të programet banimit dhe do të shohim kërkesat e qytetarëve se cilat janë dhe ku do të strehohen dhe cilat do të orientohen. Malisheva urbane këtu dihet që edhe nuk kanë plan. Vetëm kalojmë te punësimi, kur kalojmë tash te infrastruktura zoti Berisha, vetëm kalojmë te punësimi, me që mirë filluam kështu folet gjithë për punësimin dhe zhvillimin ekonomik, pastaj flasim më njëherë për infrastrukturën. Zoti Gashi, plani juaj për zhvillimin ekonomik punësimi? Zhvillimi ekonomik Malisheva duhet ta shfrytëzojë potencialin e vet që ka natyror dhe resurset humane. Unë përmenda shkurt në parkun e biznesit që do të qenë se Malisheva një trekanshi autostrada faktikisht bie, do të shfrytëzojmë atë moment dhe do të ndërtojmë parkun e biznesit që do të afrojnë 40 biznise dhe vlera është i njëjti vend që po flet zoti Berisha, aty apo njëjtë ose ka mundësi te autostrada e Banjës, sepse në prona publike duhet rishikuar dhe duhet vazhdojmë aty. Sa kushton thënë sa mund të ketë 1 milion euro, pastaj do të investojë edhe donatorë, do të investojë edhe
dhe biznismenet, po ne do të shikojmë procedurat administrative, lehtësinë e taksa, lehtësinë procedurat, sepse do të jetë një zyrë për zhvillimin ekonomik që do të afrojmë me biznismenet, do të shfrytëzojmë mirë atë moment dhe neve në bashkëpunim me qeverinë do t'ju ndihmojnë gjithsesi bizneset të afrojnë lehtë Malishevë, sepse aktualisht ka biznismen që i vizituan këtë ditë që operojnë në parkun e biznesit të Drenasit. Dhe ata biznismen do të punësojnë 70% të kuadrit do të jetë nga komuna jonë. Në bujqësi do të kemi rritje të buxhetit, sepse buxheti veç i miratuar do të rishikohet në qershor mandatin tim sigurisht, dhe neve aty do të shikojmë se çka do të bëjmë dhe kemi potenciale të rëndësishme si në blegtori, në vrashtari, në pemtari dhe në bletari, ku me ekonomi të vogla familjare, si dhe kemi bimë mjekuse, sepse kemi një pyje, kemi resurse shumë mëdha të pyje, sidomos në fshatin në përmlet të Berishës. Sa planifikoni ta bëni buxhetin për bujqësi? Do të jetë dashur dikon 680.000, do të jetë sigurisht dikon 1 milion. Me buxhet 3, Zoti Bega tha që është 800.000 2018. Sa planifikoni ju ta bëni me rishikim nëse fitoni? 1.500.000 gjithsesi. Brenda këtij viti 2018 ta bëni? 2018 gjithsesi, sepse kemi potenciale, sepse punësimi është problem për Malishevën dhe për këtë Kosovën, nëse për kryetarin Bega nuk ka problem se ky është këtë ditë i punësu punëtor, pa konkurs, pa kontratë rregullt, po për qytetarët e Malishevës do të jetë një problem. E kemi një park tjetër të rregullimin e lumit Mirusha në qendër të Malishevës, që do të evitoj vërshimin. Këtu kemi pronat që janë të shpërndësuar dhe këtu do të kenë qendra zejtare që do të afarojnë biznismen profiles të ndryshme këtu në Malishevë. Projekti ka shumën prej 350 mijë dhe është projekt 2 vjeçar. Dhe i komunës, me investimet komunës? Me investimet komunës edhe me biznismen që do të afarojnë me participim për bashkët. Faleminderit shumë. Subvencionet në bujqësi do të jenë gjithsesi të instaluara drejt dhe mirë për blegtorët dhe bujqët që kanë nevojë, ju të jepen njerëzve të cilët zonë vend pastaj në tregun për të shitur ato aparatura që është aktualisht në Malishevë situata. Faleminderit. Zoti Bytyçi, edhe për ju plani për zhvillimin ekonomik në Malishevë. Unë ka po ndëgjoj këto shifra. Po më ne që kjo fonton dëshirë dhe këta milione i kanë në përgjepa, këto bënë bazë të ekspertëve dhe nuk bënë të për një debat me miliona, po 3-4 milion. Dhe nuk këzoj të lasën me shifra për vetëm në arsye se nuk duhet dalë qësharak pas qytetarëve ku që 18 vite para çdo fushatë zgjedhore indigent, njëjtat fjalë, njëjtat premtime, njëjtat miliona, po asnjëherë nuk ka pa me sy, atë nuk ka shiu me dora si ka prek. Ne e thamë që për zhvillimin ekonomik 2 mënyra e para është që të përkrahet bizniset, por të përkrahen pa kushte, të mos ju kurzohen në kushte që nëse dikur dëshiron të investojë në një vend, ai duhet ta ndajë një përqindje për dika tjetër. Dhe është sektori i bujqësisë që duhet të ndahen buxhet enkas, por ndahen në mënyrë të barabarta, dhe ne kemi parë si mundësi reale për disa vende të punës, varësisht prej veprimtarisë që është qendra Benafit, që është e pashfrytzueshme tani, është pronë e komunës, të shfrytëzohet për 2 alternativa parë që të aktivizohen gjenia femërore, gratë, që krijohen biznese, varësisht prej veprimtarive, kjo gjithmonë në bazat e ekspertëve, ose një mundësi tjetër është që të ndërtohet një fabrikë për prodhimet e qumshtit, njëkohësisht do të krijohen të disa vende pune aty brenda, si do të ishte një pikë grumbulluese për fermerët e tjerë ku nuk kanë, po ose pika që i grumbullon qumshtin, është shumë e vogël, ka kapacitete shumë vogla, si dhe përkraja e fermerëve dhe jo përkraja e njerëzve partijak apo qytetarë parafolsi, nëse të hanën e kanë marrë multikultivatorin tajtën e ka qenë pazar dhe e ka shit, apo ju kanë dalë njerëzve të partisë, ose thjesht do të largojmë dhe për të pasur sukses të çojmë zhvillim ekonomik dhe aspekte tjera, duhet vetëm një menaxhim i mirë. S'po duhet të jetë menaxhim i mirë, duhet të jetë der qytetari, asnjëherë der pozita dhe antarët partijak. Ne e dimë se një komunë e tërë Malishevës është uzurpuar kryesisht nga fshati i Bani. 7 drejtori i ki për fshatit Bani. Kështu që duhet largohen, duhet jenë menaxher i mirë dhe pastaj të punohet me ekspert. Mirë, po, Zoti Bega po. Po. Vetëm një sekondë, Zoti Bytyçi, a përfunduat? Po, vazhdo. Mirë, Zoti Bega mund të përgjigjen në këtë të fundit dhe në çështën që ngriti Zoti Gashi, që nuk të intereson tha punësimi, tha kështu apo jo. Nuk është interesuar shumë për shkak të buxhetit. Është interesuar shumë. Po punson ende nuk ka shkollë për ditë. Ka punson mirë, Zoti Bega urdhëron mund të përgjigjen këto. Kur dashi ka mundësi me bursu lart të porcel jashtë, e di ku e ka Zoti Gashi qëllimin në shtëpinë e shëndetit ka shkuar për lindje, kanë shkuar 2 motra dhe sigurisht se kam zëvendësuar për lart. Edhe kur dashi ka mundësi me zëvendësuar të zëvendësoj do të porcel atë.
Unë mendoj që është një drejtori kreti ka komuna Malishevës, se i ka 7 boja. Unë mendoj që boja tani se ka unë mendoj që është Gashi ata dëgjojnë vetëm të përgjigjet, pastaj patjetër që do të bëjë drejtorisht komuna Malishevës. Aboni ti përmend? Po, zoti Bytyçi. Po, na. Zëvendës kryeministri i Bojës. Po në nivel lokal i Bojës. Drejtori i higjienës i Bojës, drejtorisha e qerrës e Bojës. Profesor pa konkurs prapë i Bojës. Ti s'është ashtu qytetari e den. Ti një sinqert, huq se s'është ashtu. Sinqert jam tëstisht pra. Ata që besoj pju ndjekin Malishevë dinë saksisht. Demantej këta emra dhe. Kush janë, a janë apo nuk janë. Zoti Gashi, patë më shlyt çka këtu apo jo? Unë deshta të shtoj sepse është një realitet i krijuar, punësimi këto ditë pa kontratë ose kontratë 3 muajshe është një lojë politike, një lojë elektorale që i bë dëm të gjithë qytetarëve dhe njerëzve të ndershëm që presin me vite për punë. Zavendësimi bëhet, po bëhet me konkurs, nuk ka zavendësim urgjent, sepse ashtu ka të prisë, sepse kemi një kontratë e ndikuesit që janë në listë 45 punëtorë, prej tyre vetëm 20 janë shërbime shëndetësore. Prap në atë kontratë hyn njerëz këto ditë që bëhet. Ju keni dilemën që po bën procedurë jo të rregullt apo pse po bën tash? Unë kam dilemën sepse jo që bëhet tash, por plotësisht pa rregull sepse nuk ka pas një konkurs publik. Punësimi jashtë konkursit publik unë mendoj që është një parregullsi totale dhe një përgjegjësi që duhet të ketë. Te rasti 2 më tradicionale që përmendet, ka pas konkurs apo jo? Nuk ka pas konkurs, nuk kanë qenë përmes ndikues të zonës. Do të ka mundësi ligjore të bëhet kjo kështu, pa konkurs. Ja po ka qenë urgjente se kanë shkuar në procesimin. Unë ndoshta në zgjidhje do të përgjigjem doktor shumë mirë. Edhe këta duhet nihen krenar për punën time që më 4 vjeçare në shëndetësi edhe gjithë qytetarët e komunës Malishevës. Për ato 18 vdekje që kanë duhet para 4 viteve e një vitin edhe vitin kesh edhe për 18 vdekje para 4 viteve e kemi poshtë smunën e rishnë për cilën gjanë do të jetë një histori në Malishevë se ka orë ndërë një kryetar dhe kanë poshtë atë keqe, jo vetëm për Malishevë, për përgjithësi për këtë vendin. Unë njem jashtëzakonisht mirë, qytetarët e komunës Malishevës e dinë punën time që kam për 4 vite, edhe poshtë asaj të keqes është e mirë edhe për këta, për të në gjanë duhet të falenderoj. Në rregull, zoti Beka, zoti Kafexholli, nga ju do të nisim më njëherë me infrastrukturë, ma kje dhe diçka më lejohet veç diçka më sekondë, lutem, vetëm një sekond, po. Nëse më lejohet veç shumë shkurt. Po, vetëm që mos ta humbim kohën te kemi tema tjera prandaj. Qytetari Malishevës e dinë edhe kolegët e nderuar që janë këtu. Neve na vjen keq që kanë ndodhur ato 18 vdekje, po pjesa e asaj qeverisje ka qenë edhe vet zoti Begaj për 10 vite më radh. Për 10 vite më radh, faleminderit koleg, për 10 vite më radh, edhe tash në vend që më ju kërku falje qytetarëve, ky del lavdrohet që s'ka vdekje. Është fatë mirë që s'ka vdekje, ka qenë një donacion edhe i Ministrisë Shëndetësisë që kryetari i komunës gjithherë heziton me e përmend, gjithherë mburret veç une. Ajo nuk është e vërtetë. Nuk kam heziton. Gjithherë heziton. Te infrastruktura, jo, vetëm një sekond, vetëm para se kalojmë, pa të zoti Berisha. Pa të diçka të kjo. Unë pata diçka që bën premtimet pa baza, premton punësim, orienton projekte aty ku ka militant, nuk janë projekte të qëndrueshme, tash në këtë kohë fushate punohet në Malishevë që lëvizja vetë vendosje këtu nuk do t'i bën. Po do t'i bën projekte të qëndrueshme me kritere, me plan. Infrastruktura me siguri ke fjalën për rrugët dhe për kohë që po bën apo jo. Mirë. A të kalojmë mirë. Ju lutem për mirëkuptim zoti Gashi. Ne profesionali më shalut sepse është një moment shumë i rëndësishëm dhe kemi vujt shumë. Dhe më vjen keq që Malisheva identifikohet si rrishnat Malishevë. Kuptojmë, është me rëndësi interesit me elaboru. Në vitin 1954 ka qenë epidemia e parë fatale në fshatin Lëshur që ka pas 7 të vdekur. Nuk o përsërit për 4 vite vdekje, në 6 me jemi edhe këto vite, në vitet që përflasëm, që vërtet është mirë, por nuk du të identifikohet një njeri me rritë, du i ke lanë faj familjar që ka vdek, me brengën që për të ishte ky kryetar nuk ishte me vdek fëmijëve im ose prindi im. Kuptani, është një rëndësi shumë e madhe. Vitin 2017, nuk ka pasur asnjë vdekje, po ka pasur 837 thumbuar. Për fat mirë, virusi nuk ka qenë virulent që ka kaluar te pacientët që janë thumbu. Rishra nuk e kanë bërë virusin virulent. Këto është momenti. Unë pres me frikë këtë verë në ashme, nga unë profesionale për flas.
do të bëjmë mas shumisht edukimin shëndetësor që kemi shumë tradita ashti. Ta diskutojmë këtë pikë ju kur vim për shëndetësia, do të shkojmë infrastruktura është tema e radhës. Në vazhdim janë disa foto dhe video të dërguara nga vetë banorët e komunës së Malishevës. Disa mund të jenë ndoshta 17 vjetra, pra në detin të zyrës së ankesave që vazhdimisht vijnë. Me që kemi këtu zotin Begaj, pra si kryetar aktual, do të mund të shpjegoj sa nga ato kanë përfunduar edhe cili është plani i tij për këto probleme që do të shohim që të rregullojnë në 4 vitet e tashme dhe të tjerët kush fiton pra Malishevën. Ndjekim fillimisht këto video dhe fotografi. Mirë, duket që problemet kryesore në këto fotografi dhe video që kanë dërguar banorët e komunës së Malishevës kanë të bëjnë kryesisht me problemin e ujërat e zeza. Aty këtu o rrugë, asfalt, por edhe çështja e mbeturinëve. Zoti Begaj, me që e tham, këto fotografi dhe video i pam, por sa nga ato i keni zgjidhur realisht, çka do të bëni tash? Herët e ndjeka do të se ekzistojnë më. Nëse flasim për kanalizimet, unë e thash më herët se kam bën 130 km kanalizim, jo metra. 130 km kanalizim për komunën Malishevës. Për aty në 3 metra nuk janë dëmtume, e tash krasën ato dhe nëse janë 10 metra, janë 20 metra dëmtume, këtë është normale dhe besoj edhe ato janë riparu. Aty ishte një grup asfalt, dikon 120 km asfalt, planifikoj që edhe aty janë rregullu tani për tani, po edhe nëse janë dëmtume 1 metër, ose 2 ose 5 metra, këtë është normale, kur ndërtuar 120 km asfalt. Sa do t'i bëni prapë nëse fitoni? Kom thonë dhe më herët e thash se do t'i bëj asfalt, do t'i bëj të gjitha rrugët, të gjitha fshatrat, të gjitha familjet e komunës Malishevës do të janë pulume me shërit asfaltin. Thash se 130 km premtoj kanalizimet do t'i bëj. Janë këtu 130 dhe 130 për mandatin e ardhshëm. Edhe nuk e di a do të përfundojnë të gjitha ato ju. Problemi të ndriçimi publik, si është gjendja? Ndriçimi publik. E kemi bën ne fillimisht në fshatin Bellanis, fshat Sameut atje si se dia peshe natën e ku do të thënë. E kemi edhe po. Edhe donacion është. Ja, s'është donacion, janë mjetet e komunës Malishevës, po nuk e di. Edhe kemi bën Kiev ndryshimin publik edhe në Malishevë shumica e pjesëve të Malishevës. Po si do të thotë gjysën disi që bëjnë nuk kanë bërë gjysën bile. Edhe më tepër se gjysa komunës qytetit të Malishevës është mbuluar me ndryshim publik. Zoti Kafexholli mund të përgjigjen në këto, por dhe planin tuaj për infrastrukturën në rrugën e Malishevës. Se ta themi se thot kryetari, unë i lutem kamera. Kemi pas debatë herën e kaluar me këto. E kemi diskutuar. Betonina tani jeni të bindur. Tash me shku para objektit komunës ka betonina. Sot. Ky vend është para objektit komunës? Ato qitet për kjo është në çdo ditë qitet për të fshatit të kryetarit. Pastaj betonat lumen me rusha. Këto ditë janë. Kryetari po mburrat. Me gjithmonë do të mirë me kryetarin sepse jashtëzakonisht krenar jam sikur qeverisë Malishevës këto 4 vite. Për rreth 3 javë më tepër kudo që kemi shkuar në për gjitha fshatet e komunës Malishevës, e tha dhe kolegu atje nga fjala, fatkeqësisht, edhe 18 vite pas përfundimit të luftës, asnjë kanalizim, asnjë ujësjellës nuk është i rregulluar deri në fund. Gjitha fshatrat, gjitha lagjet e komunës Malishevës janë me ndotje nga ujërat e zeza, kanalizimet, gypat e ujit pishëm janë shumë them katastrofë janë të punume. Të përfshi shumë fshatra, ne mundemi me 1 kilometra dhe metra dhe gjithçka, mirë po realitetin terren është ndryshe. Edhe të rrugët është fatkeqësi që komuna edhe sot e kësaj dite, ndërsa para 4 viteve ka akuzuar kolegun e tij kryetarin e komunës që ne nuk do ta bëjmë njëjtën punë që ka bën kolegu i tij i mëparshëm i komunës, edhe sot t'jeni të bindur në ora 22-23 shtrohen edhe mbulohen gropat e komunës edhe fshatit Malishevës.
Ne nuk do ta lejojmë një gjë tillë. Të jeni të bindur, nuk do të lejoni që rrugët shtrohen. Gropat mund të fushat është fjala. Mos të kesh, nuk është e vërtetë ajo. Ajo nuk është e vërtetë as i tro. Të gjitha rrugët që janë shtruar 2.70, 3.20, asnjë rrugë nuk e plotson parametrat. Tjetër çka do të bëni në infrastrukturë? Plani zoti Bega tha 130 km në ujë zeza, 120 në asfalt. Po nuk është e vërtetë. Sa keni planuar të bëni? Unë thash, po, të gjitha kanalizimet e lona në gjys për vitet tona do të lidhen në impjantin kryesor, i cili do të derdhen këtu në 2 impjantet që do të grumbullohen urat e zeza. Ne në fshatin Pagarush. Janë impjantet a do të bëhen? Është impjanti, por asnjë kanalizim nuk është i lidhur në gypin kryesor. Domethënë impjanti ekziston. Në gjys impjanti edhe ai nuk është i përfunduar deri në skajt. Mirë, po deri diku. Kushtojnë shtrejt, shpesh e diskutojmë këtu, kështu që si të bëhet impjanti. Është e vërtetë ajo, po më mirë me i punu në 60 kilometra, miliona 60 tjera për mandatin tjetër, ajo që ka të punohet, se sa edhe sot e kësaj dite t'jeni të bindën. Po ti nuk kemi punu mos sa vendos qytetari, nuk vendos ti. E ke thonë edhe para 4 vjetë me emrin e Zotit, po se ke kry zotni. Zoti Bega ta përfundon se ka gjë. Se nuk ju ndërhyjnë kështu. Jo, unë nuk ndërhyj, nuk do nëse ka nevojë se 4 vjet si kanë mjaftuar, unë ja lë edhe fjalën time do 2 minuta 3. Mirë, po kryetari Begaj është e pa rrezikun që për çdo ditë e më tepër mund ta them lirë është një kryetar nikje, sepse qytetarët janë të treguar për çdo natë ato 120 km rruga, 120 km kanalizime, që fatkeqësisht 18 vjet mbas lufte po duhet mirë me to. Kjo është fatkeqësia e këtij kryetari, që ka qenë që 10 vite më tepër në pushtet. Faleminderit zoti. Zoti Shaqir Begaj, Aleanca Kosova e Re plani për infrastrukturën, do thotë këto që ngritën dhe përgjigjet e zotit Begaj, por çfarë do të bëni ju? Do të isha nol pak të këto kanalizime që po përmendëm. Kanalizimi që është një të bazeni jonë, që përfshin shumë copë katona dhe vjen deri aty, ma ne nuk e di, të bazeni ka një fi 400. Kur vetëm unë me 2 shtëpi kanë nxit fi 300. Nuk e di që është përballon ai kanalizim, fi 300 me fi 400 për 2 shtëpi dhe edhe 5 copë katona tjera që janë. Unë nuk pa do me thonë tash ta kanë bërë keq apo kanë bërë mirë. Unë do të kisha marrë ekspert, nuk jam ekspert jasaj, mirë do të kisha marrë ekspert. Fi sa e i dëran 10 copë katone që ai kanalizim. Edhe rresht e kisha hek krejtat kanalizim. Ai kanalizim është mosa për sy e faqe, se botëm diçka. Kom qenë në përbot, kom pa kanalizime që mund njeri me hina për të dhe me lëviz lirisht. Edhe të nëreqet një herë për 50 vjetë, një herë për gjithë borën. Jo kanalizim, fi 400, kërën vetë në shpje, kam fi 300. Ka para, ka mundësi me u bo se ke... Edhe si tha kryetari Lidikës, më pëlqeja, mas t'i bojmë 600 km, për t'i bojmë 60 km për që të mirë. Mas t'a përsëritëm për çdo vit që tonë. Për çdo polëzje dhe kemi pas këtë kanalizim, që se shtu vazhdanë. Se ka më zonë, lumi jonë, lumi mirë, usha që edhe ragi pjedin mirë, që është që të në përfshatunin, është i papërdërshëm. As gjonja nuk mund me pi ujnë ta, sa është i helmun. Krejt kanalizimit binë ta. Inshallah, na del një kryetar, unë s'po e bëj vetin që du më bënë, po bënë ju kush dëni, edhe në rejq atë uj, që mas me helmu gjanë, mas me helmu thëmijen. Nuk ka thëmij, joni që guza me hinë lëmë tuna dhe më la. Qaj që hinë, ka me shku të mërseli më këqyrë, të mjeki me njerë. Sa është i smut aji. Edhe këto kanë bënë kanalizime që derë dhe në ta. Ato impjantët që për përdori, që për thëjnë, dash zëti më bëjë impjant e me të bua të uj me që atje. Edhe që se mi lejo atë dhe pak, deri sa jem të që ke lumi mirusha sjell rreziqe të mëdha për vërshime. Që çdo vit kemë ato vërshime që na mund të jetë një herë që na vërshën, çast nuk kushton më shumë me riparu ato me nërriq. Po vetëm pastaj zoti Beka që unë përshënoj këtu lumi mirusha. Zoti Krasni shënoni. Mirusha vërshim. Do të bëjmë gjatë mandatit tim 4 vjeçor të gjitha rrjetizimin e kanalizimeve, do të për ujëra të zeza. Direkt te impjanti çdo që do ndërtohet në bubull. Tani mandej të ujësjellësit. Nuk do të bëjmë dot rrjetizim të ujësjellësit kur nuk kemi dot burime të ujit. Për shembull në fshatin kur vijoni do të ndërnes, dikur miliona euro ka kushtuar rrjetizimi i ujësjellësit dhe ujë në ka fshati, që 2 vite do të shkryu. Rrjetizimi, fshati nuk ka ujë. Unë vazhdimisht do këto bile banorët më kërkojnë pse s'pe potencial. Faktikisht ceva do të janë zbrozura. Dhe sipas një informacioni do të uji që vjen nga bonja
do të bojës do të nuk pional ka do të ujë fare, ndërsa ne nuk jemi që me mujë tërë. Kur jemi të ujësjelësi, unë për gjatë lumit Mirusha komponi një infrastrukturë, kur ato do të thënë komplet edhe ujësjelësi për vaditjen e tokave do të përreth. I plotson kushtet gjitha ato toka që janë për gjatë lumit Mirusha, do të ashtë që është i ndërtuar dhe liçeni artificial në Malishevë, gjitha ato toka do të kenë sistemin e ujitjes. Dhe kjo krijon parakushte do të për zhvillimin e bujqësisë. Tani mandej e kemi të mini kompani komunale për riparimin e asfaltit, do të që grupa që hapën ka raste 6 muaj nuk rregullohet asfalti për grupën e sapo formuar. Dhe një mini kompani komunale me 10 punëtor do të eviton të gjitha problemet që do të paraqiten në infrastrukturë lidhur me asfaltimet të grupet të sapo formuara të vogla shtjolla. Dhe kur jemi të këtë infrastrukturë ne kemi para po një rreth rrotullim kur shpesh herë për me kalu mu kyç rrugën kryesore Kiev Prishtinë ose në Pej do të më prit ndoshta 10 minuta për shkak se ka fluks madh. Dhe një rreth rrotullim ato është i domosdoshëm. Tranziti e ka liru pak a shumë? Jo, pavarësisht është zhvillimi ato. Tranziti ende nuk është funksionalizu, po rreth rrotullimit duhet bëhet ato. Me një nënkalim. Sepse ka aksidente të shpeshta ato. Dhe rreth rrotullimit do të evitojmë të gjitha këto probleme. Mirë, faleminderit. Zoti Berisha, te infrastruktura, planet e juaj? Largimi ujrave të zeza është një problem që në të vërtet nuk është kushtu rëndësi qeverisjes së mëparshme. Sikur që po thot Ragipi për kanalizime, në të thot një kanalizim që është komplet, është bon si duhet, edhe nuk derdhet në natyrë. Mirë po janë shumica e kanalizimeve që derdhen në natyrë dhe më të vërtet qytetarët pa kanë probleme edhe me infektimin e toka bujqësore edhe me ndotjen e ambientit. Po ashtu, ne do t'i bëjmë lidhjet në impjantet kryesore, do të thotë në kolektorët kryesorë dhe 4 impjante kemi të parapam sipas programit. Televizjet dhe ndosje 4 të mesëm, jo të mëdhaja se ata janë 70 milion euro kushtojnë dhe ne i kemi parapo që 4 impjante të ndërtojmë dhe t'ju ikum derdjeve të ujrave të zeza në natyrë si që është deri me tash. Po ashtu edhe të rrugë, nuk do të ndërtojmë rrugë pa kriter, pa mbikëqyrje të ekspertëve të ndërtimtarisë. Sikur që është bon në qeverisjen e Ragipit, i cili vazhdimisht i riparon ka 2 herë rrugët, grupat. Projektet e tina kthehet i punën prapë, po duhet për gjykat për këto sene me shku. Se është buxheti i qytetarëve, janë mjetet të tatimeve dhe qytetarët duhet me vendos për çdo projekt. Ne në të ardhmen do të insistojmë që komuniteti dhe qytetarët vendosin për projektet e tyne. Të jemi transparent të shpenzimi i paras publike, të jemi transparent të buxheti i komunës, të vihen qytetarët në pyetje dhe ata të vendosin se cilin kanalizim, ose rrugë, ose ndriçim, ose trotuar, dhe ata do të vendosin bashkë pjesëmarrja me qytetarët dhe do të jenë ata të cilët do të vendosin për çdo projekt. Edhe kriteret e projekteve të jenë kritere me mbikëqyrje, mos të jenë projekte veç të ndërtuan dhe mas 2-3 muajve të kenë të lashe për qytetarët. E kam qartë, mirë. Zoti Gashi, vetëm ti dëgjojmë edhe kandidata tjerë, ju lutem. Zoti Gashi, çka keni planin? Prioriteti infrastrukturës që i përmendën kolegët është edhe në platformën time. Unë në radhë parë konsideroj në menaxhimin e drejtë të buxhetit, sepse kemi rrugë jo cilësore, kemi rrugë jo të ngushta dhe bili problem pe kemi ku me vendos vijën e bardhë të sinjalizimit. Bën rrugë sa për shtek bicikletash, bën rrugë me trashësi as 5 cm, rrugë që duhet renovu mas 2 javë ose 10 dite, foto që janë në pamje, dhe këto bën nga profesionistët jo adekuat, sepse bën nga profesor historia për arti ose lanë tjera, nuk bën nga inxhinier, sepse në bordin e drejtorëve ka zoti Bega aktualisht drejtor të tillë. Edhe mini tranzitit tash që është, ato është më shumë një shqetësim për banorët që shprehen me forma të ndryshme, është një rrugë shumë e ngushtë me kthesa 360 shkallë gati, sa që është e pamundshëm.
sepse neve kemi një projekt tranzitin e madh që do të jetë nga qeveria, me është një makroprojekt, po ai gjithsesi është zgjidhje e përhershme. Edhe u sjell siç është bën me qeverinë e Zvicrës, kuvendin komunal dhe qeverinë e Kosovës ka ngjelë pjesa e qeverisë zvicrane dhe Kosovës e ka realizuar, ndërsa kuvendi komunal nuk ka bërë asgjë në burimet alternative. Neve kemi një projekt shumë ambicioz i përkrahur edhe nga kryetari i kuvendit që do të jetë nga sistemi radionicit, do të jetë zgjidhje e përjetshme edhe përhershme për qytetarët e Malishevës. Gripa që instalu. Kryetari i kuvendit zoti Gashi. Mund mendo qeveria po flas, nuk po flas kryetari i kuvendit, qeveria edhe kuvendi. Presion qeverisë me normal se jo. Edhe të kemi një sistem për ne të sjellësit përjetshëm, jo me burime alternative, jo me tash që shumë aktualisht, me një defekt vogël 3 javë, një muj, qytetarët nuk kanë shkat pinë ujë, e keni pas si rrjedh, sepse bën nga jo profesionistët, me ato kazme kanë një fshati, nuk ka strukturë, ndërprejet kanali 10 herë, shtruhet asfalti, prishet asfalti, duhet ngjitur gypat, rrymës, qytetarët sepse nuk ka një plan detaj se ku të punohet dhe si të punohet, shka të punohet. Këto është një mshefje e buxhetit sigurisht, sepse shumë prej 60 milion për 4 vite dykun duhet arsituohet. Qytetarët këtë përprejtojnë, ne kemi këto ditë që jemi në fushat, në çdo lagj, është asfalti vetëm për elektoratin e vet. Pra të arsyeën propozohet që të ketë një asfalt me ngjyrë portokalli, ta dim se ku është shtru. Vija shumë e drejtë që bëhet mes votuesve, me skalpell kirurgjiku nëse ne caktoj. Ne po shkojmë në lagje, në përfshatra, për vizitojmë. Në rregull, zoti Bytyçi dhe ju, pastaj zoti Begaj, unë kam marrë shënimet nga këto që ngritën dhe përgjigjesh. Mbërëm në orën 9, në orën 8:20 është bërë kjo punë, të rrethin. Po, do më këtu bëhen 2 shkelje, e para në kod fushatës, dhe e dyta e vuajnë ata punëtorë që nuk e di ta kanë sigurim as pari, dhe duhet punën jashtërarit. Kanë familje, kanë fëmijë, pa nuk ka kur farrregëll ato. Po shkelje punëtorëve ne. E dyta në fshatin Gurbardh, ka shtruar rreth 1 kilometër asfalt për 4-5 shtëpi, por akoma që 18 vite nuk është i lirë fshati veç me Gurbardh. Kur kemi lidh? Kam. Mira, mund të tregoni çfarë do të bëni ju zoti. Asnjëherë kryetari Begaj vetëm pak nuk e përmend depolitizimin në sektorë ndryshëm. Asnjëherë nuk e përmend as në debat. Po, është just më me kalues, është aktiv, është aktuale. Kur të vim te arsimi dhe shëndetësia mund të flasim. Po, të në aspektin është. Sa i përket infrastrukturës, spari shtohet asfalti, pastaj u sjellë edhe në fund kanalizimi. Pra që është këtë është rregullt. Asë një kanalizim nuk funksional. Po nisna me argumente për fshati Shkoz, para 3-4 muaj është shtruar, dikon rreth 500 metra kanalizim, vetëm kanë hyrë sevat, mbi 1 muaj kanë nejtë të pambuluara ato liesat që janë tek shtëpit, dhe pastaj ka hyrë zhavori i zalla aty për veshimeve, dhe sot jo funksional janë. Që 12 vite i sjellsin Shkoz nuk funksionon, dhe për një qytetarit të fshatit Shkoz, mbi 300.000 euro janë shpenzuar në hapjen e bunarëve privat. Dhe kjo nuk ka, ujësia që është në rregull, vetëm një menaxhim i mirë, vetëm drejtori në fshat, drejtori në Malishevë, nuk e menaxhojnë si duhet. Pra duhet, drejtori ty t'jep llogari. Zoti Bytyçi e përfunduat apo këtë pikë? Kemi mjaft. Mirë, në rregull. Zoti Berisha? Deshta edhe një gjë më të. Po, vetëm ta dëgjojmë 20 kërkesa. Vetëm ta dëgjojmë zoti Bytyçi, përfundojmë. Premtojnë asfalt, premtojnë shkolla, premtojnë kanalizimin, mungesë të projekteve të mëdha. Se të punë është dashmë kryte. Do të dëgjojmë tash zotin Begaj. 20 kërkesa janë për qasjen dokumente zyrtare për projekte, sidomos në Bytyçi, asnjënin nuk le qasje dokumente zyrtare. Se si kanë shku ato? Këtu aktivistët e lëvizjes vetë vendosje kanë kërku, edhe i ka në tavolin, asnjënin nuk lejon qasjen dokumente zyrtare. Transparenca është zero. Do të thotë, transparenca në nivel komunal duhet me kanë transparencë, cili qytetar dën me pas qasjen dokumente dhe në projekte duhet me kanë i hapur. Mirë, tash do të dëgjojmë zotin Begaj në këto që ngritën. Zoti Begaj, lumi, vetëm po ti përmendi këto që ngritën kundër kandidatëve tuaj. Lumi Mirusha vërshimet. Uji i pishëm lidhet me fshatat s'është rregulluar. Një sekond. Kanalizimi s'është rregulluar. Mirë, po, lumi Mirusha. 500 euro kemi dalë për lumin Mirusha, ka me fillu Arsaj më rrinë 500 euro, jam dalë me buxhet. Për mi ndalë vërshimet e mundshme. Me filluat, me bon. Mirë, uji pishëm, problemin disa fshatra që ngritën. 12 fshatra thash është ty punu i sjellsi, vitin arshëm përfundon, edhe 11 fshatra janë në nevojë sjellset.
Edhe përfundon puna e ujit në Malishevën? Edhe fshatat që janë në sistemin e sjelljes ka ujë. Veç diçka. Në sekond, ta dëgjojmë tash dhe Berisha, ju lutem. Nuk ka program. A ka fshatë të sjelljes? Ne marrim këto përgjigje, vetëm në përgjigjet. Zoti Berisha, a ka? Pi burimit fshatit. Burimit fshatit. Nëse po me ndërprerje. Sigurisht se ka. Zoti Bega, ju lutem, a ka mundësi me rregullu Zoti Berisha? A ka mundësi me rregullu ujin 24 orë në krejt Malishevën? Ashtu sa mund bëhet. Ku në vjes kur pa kohë vite të bashkëve të mishteve të gjonave pa mund galuj. Jo, për çfarë as mund drenoci s'ka tesh. Kesh përdorim në vendit thotë nuk ka bën. 5 muaj ditë drenoci ujë s'ka. Zoti Berisha, lutem ta dëgjojmë po. Ama jep mundësi se nuk po besoj që qytetarët do unë ju pyes vetëm në sekondë ju lutem. Ja, ma jepni mundësi ti qes para ju. A 5 tramvaj ka 15. A 15 shkolla. Ka shkollë që 2 muaj Zoti Begaj, lani shkollat. Ma jepni mundësi ti bindi. Jo, vetëm një sekond. Tash flasim për shkollat më njëherë, pastaj përgjigjet në çdo pyetje. Që ngritën. Ujin e përfundove, mirë. Kanalizimet thanë që nuk janë përfunduar dhe nuk janë të lidhur me impinjanta, por kështu e ngriti Zoti. Edhe derdhjet janë lumë me mirush. Ne vetëm ta dëgjojmë tash, se unë po e pyes rregull. Edhe 130 Sot pjesa më madhe, jo se një fshatë pa gjithë këtë problem të lidhjes me impinjanta. Prap nuk e zgjidh. Nuk e zgjidh. Pa kanalizim totalisht. Unë jam shumë Zoti Kashi ngritim shefin e po e themi transparencës do thot 60 milionë euro thani. Ku janë ato 60 milionë euro? E përmend. A di sa buxheti? 60 milionë për 4 vite thash. Ju pishtinë të rrogat në investime kapitale. Edhe ashtu sa më veproj 4 milionë 300 mijë për investime kapitale. Shifrat që i prezanton Bega janë shifra gjumës elektorale me ato nuk janë reale. Me 100 zbratuar me buxhet komunal. Qytetarët vuajnë mungesë të ujit, mungesë kanalizimit, ku janë ato 60 milionë euro? Mungesë trotari. Zoti Begaj te transparenca. Nuk ka ndonjë më transparente se na. 20 kërkesa i ka për projekte. Ne do të tash ka orë venduese edhe tash për fushatat elektorale. Sigurisht se disa gjëra nuk mundi me marrë. Unë jam i Malishevës o a keni dhënë dokumentat kush ka lënë në sigurisht se jo mon vetë vendosje po këto janë kopë ditën nuk e shkel kjo është keqja unë zgjidh ligjin nëse më lejohet vesh në sekondë ka filloj Kuvendi komunal që një kohë vetë kam qenë këshilltar komunal aty e ka formuar para 2 vite një komision për me hetu pronat. Edhe sot e kësoj dite, ai komision që është i përbon për këshilltarëve komunal, për gjitha partive politike, subjekte politike, që e kemi edhe ne njërin tonë aty, kanë kërku qasin dokumente zyrtare, edhe sot e kësoj dite, nuk kanë dhënë dokumenta. Kryetari Begaj, veç edhe kjo në qofë se më lejot, kryetari Begaj është zotu që të gjitha pronat që janë dhënë në njërë ilegale, do të formojmë komision edhe të gjitha do të duron transparente para opinionit të qytetarëve të Malishevës, gjë që s'ka ndodhur edhe sot e kësaj dite. Kolegun nga vetvendosja tha transparencë, unë tham jo transparencë Malishevë. Mirë, përgjigje zotit Begaj, edhe kalojmë tek zoti Begaj të çështës. Në 1 minutë. Po. Ti bindi njerëz se jo, zoti Begaj të shkollat, ju lutem, të shkollat do të kalojmë. Apo përgjigjen vetëm te transparenca, ju lutem. Po jo, sipas sondazheve që janë bën nga gjitha organizatat. Organizatat tjera. Një ndër komunat më transparente. Nuk po e lejmë përgjigj, vetëm ta dëgjojmë çka po thotë. Një ndër komunat më transparente jemi në vend. Kështu po e thënë. Një ndër komunat, ashtu është. Mirë, zoti Sheshir Begaj, arsimi, shëndetësia, gjendja në shkolla, plani juaj dhe çka do të bënim këto 2 sektor. I kemi edhe 15 minuta, do t'i shfrytëzojmë bashkë këtu për diskutu, 15-16 minuta. Edhe në filloj me ceka se edhe kolegët e cekën depolitizim të arsimit skajshëm. Në qafë se akëreja vjen pushtet edhe uheq Malishevën, asni profesor, asni mësus nuk ka nevoj me autot, se ka në me hekë për pune. Se nuk e kemë sinim heqen nga puna, apo kemë sinim punësimin. Të shëndetësia ka nevoj për përmirësime shumë, ka nevoj për investime halo. Shkolla edhe Ragipi tha se kena maru, edhe kemë shkolla besoj që të mjaftueshme, në disa vene. Ku ka me të pa maru, s'pas me nevoj me maru ma. E marojmë që ty. E ato i marën. Ambulantat e vogla në për shumë qendrat më dha, ka nevoj te për të madhe, nga se një njeri për me kilometrat tëra do të më shku të mjeku me marë, më vizitu edhe injekcionet me marë, që të tëtë rruga sa kushtën, kish me kushtu qash me maru një ambulant, edhe pse janë ambulantat marune, në shumë vene, në shumë micën e vendeve janë. Për shemull, për marë një shemull, se në ashtë të dyshona ku ka, në banjë është zyre e vene që është adekvate për ambulant, e cila dëmis dhe gjama me janë gjithë, tërsa s'ka nevoj.
Për punëtora, për mend infrastrukturë tjetër s'ka nevojë ambulante? Ka nevojë mjek, një mjek që duhet më ka, po mendoj që ambulanta pa mjek nuk ka. Mos pe po. Një mjek, një teknik medicinal i kish kryer ato shërbime mjaftueshme. Tjetër të shëndetësia kem. Arsimi shëndetësia. Për arsim nuk po të më marrë te, për mos u bën baja të punë. Politizim e depolitizim, po kiameti me ta. Edhe kiamet ta. Po. Ha dhe mirë, kalon të shëndetësia. Të shëndetësia, tharë, se në çdo bashkësi lokale që është që të bëhen fshatra rreth Pinës, sikur Boja Bellanica dhe Kieve, disa fshatra tjera, Carallok, ka nevojë ambulantat edhe një mjek, që mjek i praksës përgjithshme, me një teknik, kish me kry këtë shërbim. Disiplin duhet gjithkan, nga se disiplina është nivelin zero. Si në ambulant, që doktori e din ma mirë sa anë, se punën aty, se nëse ti shkën edhe në ambulant edhe qenë të smutin, ajo është, ose të pi qaj, ose se ka ndrimin, thëtë se ka ndrimin dola une. Ose ashtu në dinaz vetë. E po, që ashtu. E une me bo, se kërë Hagipi me bo kreditar, nuk u zane me shku në ambulant, nuk me në dinaz vetën, po shkën pi shpije. Mirë, zoti Krasniqi, shkollat dhe gjendjen shëndetësi planet e ju. Lidhur te fusha e arsimit, vetëm 3 minutën e parë do të veç elaborova fushën e arsimit. Mirë. Do ndal pak te patjetër zoti Bekaj, do t'ju vijë radhën, thashë do të flisni gjithë ato shëndetësia. Në vetëm një sqarim, folët 2 të fundit, prandaj kalova te zoti Bekaj. Vjen prapë te ju radha pa problem. Vërtetën zoti Krasniqi. Do të ndalna pak te shëndetësia. Këto do të peki pak fushën e arsimit. Lidhur te shëndetësia, do të barnat esenciale do të jetë në gjitha gjatë mandatit tim dhe për ndërtimin e ambulantave do të reja, sidomos fshatin Astrozëb, janë ndërtuar 3 shkolla. Fshatin Astrozëb do të ashti pritën 2 muaj prish dhe nuk ka ambulant. Do të fshati Astrozëb nëse nuk gaboj unë, sipas disa statistikave i ka nxjerr mbi 50 mjek. Kodër dhe shërbime shëndetësore në kofare. Për sa kohë i ka gjatë vite, jo tashti, po flas po i ka mbi 50 mjek, që jo vetëm po i janë edhe jashtë mregot, por do të janë një kodër i fortë, fshati Astrozëb ka kodër të fortë. Po ambull shtëpi shëndetit nuk ka fare. Dhe ato janë ndërtuar 3 shkolla. Faktikisht 2 kanë qenë, dhe tashti është ndërtuar një shkollë e re, do të dikon milion shajere, dhe pritet më prish ato 2 shkolla tjera. Në fakt është prish edhe fusha e sportit, që do thotë menaxhimi nuk ka qenë nivel, sepse ato 2 shkolla i kanë plotësuar kushtet dhe ato është dashur me bë një investim tjetër, në një fabrikë, shtëpi shëndetit, infrastrukturë ose diçka tjetër. Mirë, zë Krasniqi, çfarë bën ndryshe? Dhe tashti ndryshe, pse mos me pas një ambulant në shtëpi shëndetit do të fshati Astrozëb dhe fshatra tjera. Dhe pse mos më ndërtuan edhe kjo objekti i emergjencës, që është njës që vite tëra dhe nuk është përfunduar. Ju do ta bëni këta apo? Do ta bëjnë gjatë mandatit tim. Dhe njëkohësisht edhe një kirurg do të jetë i punësuar do të në Malishevë, sepse për një lëndim të vogël për 2 penj apo 3 penj do të marrën në Prishtinë ose me shkuar në Prizren, për ndryshe shërbimet shëndetësore nuk mund të kryhen dot. Do të më kalu orë tëra deri sot kryhet një intervenim kirurgjik të një lëndimi i vogël. Këtu do të vetëm një kirurg me një teknik dhe pra ju përmendani pikat përgjithshme menaxhim më të mirë në fushën e shëndetësisë. Nëse jemi këtu te arsimi që ja elaborova unë më herët, do të ndali pak unë programin tim do të komparapon 1000 vjet me në 4 vite do më punsu. Harrova të potencoj një fabrikë të tekstilit që është një pjesë e balkonit, një objekt në Mirush dhe ato e kam një premtim dikon 5 milion €. Do të më bëni investim në fushën e tekstilit, kërkoj folje pak që dola prej temës, dhe ato do të mundësojnë 150 vjet. Sepse gjatë kohës luftës në Malishevë janë prodhuar uniforma ushtarake. Dhe tashti nuk ka kur gjot diçka prodhim tekstilit, fushës e tekstilit. Mirë, gjatë luftës ka pasur 1000 plus 150, 1150, jo 800 ishin, do të 500 fushën e bujqësisë, 300 plus 150, plus 150 diku rreth 1000 vjet me mandatit 4 vjeçar. Mirë, zoti Berisha ju lutem fokusin në arsim dhe shëndetësi. Në arsim ne kemi parapo që arsimtarët të jenë profesional dhe të gjitha shkollat të pajisen me kabinetet praktike dhe biblioteka. Po ashtu profesionalizmi të jetë në rand parë të arsimtarët, ku pranohen, ku ka konkurse dhe drejtorët të zgjidhen nga komuniteti
me program të cilët e paraqesin për qeverisjen e shkollës 4 vjeçare. Kështu që në këtë drejtim ne kemi parapo që të depolitizohet arsimi një herë për gjithmonë për politikës dhe të jetë bazë kryesore profesionalizmi. Kemi parapo edhe bursa për student, të cilët janë me notë të lartë. Kemi parapo në transport falas për 200 nxënës që e kanë shkollën larg, që suni mbulojnë shpenzimet, shujta falas për nxënës dhe student të cilët nuk mundmi përballuan. Do thotë për nxënës të ciklit të ulët, klasëve të ulta, profilet të reja në arsim, si që është bujqësia, ndërtimtaria dhe automekanikat e cilat janë të kërkuar nga qytetarët gjatë fushatës kanë bon kërkesë për këtu të hynë si lëndë prioritare, po ashtu edhe ambientet shkollore, fushat e sportit, rrethojat, gjelbrimet që janë për nxënës mjaft të domosdoshme. Të shëndetësia kemi parapo funksionalizimin e gjitha qendrave familjare mjekësore, po ashtu edhe fundin për borna esenciale që qytetarët se kanë pas deri me tash, po do ta kenë edhe do t'jenë të pajisen me infuzione dhe vaksina borna ma elementare. Kontrollat sistematike të shkollave të klasëve të para të 5 dhe të 9 do të bëhen vazhdimisht çdo periudhë sikur që është e parapo me çdo gjysmëvjetor, ndërtimi i qendrës emergjente mjekësore, i cili është veç themelet i ka edhe nuk është realizuar ende, edhe kjo do të realizohet. Ekipet mobile të mjekësisë familjare do të jenë 24 orë në shërbim të qytetarëve dhe të smurëve të cilët kërkojnë trajtim. Përgjithësi janë këto pikat kryesore të cilat shëndetësia do t'i ketë në të ardhmen për qytetarët e Malishevës. Zoti Gashi? Shëndetësia është pika më e ndihshme që dha më së shumti dhe Malisheva ka nevojë për një ndryshim në sektorin e shëndetësisë, gjithsesi ka nevojë për një avancim të mjekësisë familjare, kompetencë dhe obligim i secilës është komuna. Neve do të bëjmë zgjerimin e rrjetit shëndetësor, gjithsesi ndryshimin e masterplanit brenda mundësive, do të bëjmë gjithsesi ndërtimin që qendrës emergjente, e cila do të lejojë hapësirat për punë dhe profesionalizëm në shërbime tjera. Do të rrisim buxhetin, gjithsesi do të bëjmë menaxhimin e drejtë dhe buxheti për shëndetësi do të hartohet më me nevojat e QKMF-s, sepse buxheti që është i hartuar për momentin, ai hartohet nga zyrat komunale, gjithsesi nga njerëz që nuk janë kompetent dhe zgjidhin për nevojat që është shëndetësi. Aktualisht kemi mungesë të bërë nga lista esenciale, kjo është një problem pak më i thellë që ka të bëjë me Ministrinë e Shëndetësisë, por komuna ka të drejtën relevante që ka pas gjithmonë me intervenu në emergjencë duke pajisur me bërë adekuat. Ka dhe ditë që nuk ka teste për glikemi, caktimin e sheqerit tek pacientët me gjendje të smujë e sheqerit, është një test rutinor që bëhet jo në çdo familje, por në çdo dhomë të familjeve, do më thajtë që është praktik, dërsa në QKMF ka ditë që nuk ekziston. Do të bëjnë mos ndërhyrjen politike në zgjedhjen e prorëve dhe menaxherëve të QKMF-s, që kemi pas raste me qeverisën Begaj, sepse ka ndodhur që punëtori është emëruar në postën e kryenfermierit në ora 10, në orën 11 u shkarkuar, u ndrua 3 drejtor për një vit, ju larguan profesionistë që janë marrë me konkurs të rregull, siç është rasti i pediatrit Arben Kryzev, dhe janë marrë njerëz të vijës politike dhe i njëjti me kandidat ka shkuar në shtëpi dhe drejtori i QKMF-s, që aktualisht ashtu është emëruar një drejtor tjetër. Do të ketë edhe shërbime tjera adekuate që do të jenë pranë QKMF-s, do të jetë një sektor i veçantë për këta personat me tmeta si sindrom Down, por me një fjalë do të ketë edhe vaksinimi permanent në 2 qendrat mjekësisë familjare në Bellanis dhe në Kiev, dhe do të jemi në luftë permanente për luftë kundër jethave hemorragjike, duke e furnizuar me kohë QKMF-n, me dorëza, me syze, me mjete të tjera pune, sepse vërtet është një ekip shumë e përsosur, shumë e aftë dhe ata djem kërkojnë ndihmën e pushtetarit, jo me diktat, jo me anime politike, do të kemi më të drejtë kontratën me ndikos, jo në formën e tanishve, jo me punësim të militantëve politik, por njerëzve profesionistë, sepse ata kanë bërë drejt për drejtë me jetën e njeriut. Mirë, në rregull, zoti Bytyçi, ju lutem. Pasi të arsimi dhe shëndetësia, unë kam një vërejtje për gjithë kundër kandidatët, sepse këta në një formë tjetër, indirekt apo indirekt, ka qenë pjesë e kuvendit komunal,
Nëse komuna i ka blokuar qasjen e dokumentet zyrtare, ta ka mundur që votuesit e tyre që u tregojnë çka bëhet konvent, çka flit dhe çka ndërmirret. Pa këtu luhet me dy lojrat moja. Si asamblejës të keni fjalë? Absolutisht si asamblejës, ne në qeverisjen e ashme do të kemi takim çdo muaj me qytetarët. Dhe çdo plagj që do të flitet brenda komandit komunal, ata do të kenë qasje aty dhe çdo punë që do të merret do të kenë njohuri. Se përket arsimit, kemi shkollë që është ndërtuar dhe ka përfunduar ndërtimi i saj para 2 muajsh, por është ruajtur provërimi vetëm një javë para zgjedhjeve. Pse? Atë kanë kryetari pse një javë, pse nuk ka përruar para 2 muajsh. Dhe të tregon kryetari në fshatin Shkoza, që është shkolla e fshatit Shkoz, një muaj pas provërimit tër shkolla ka pikë nga shiu, ta më ka dëm buxhetit komunal. Shkollën në fshatin Asozov para 5 vite apo 4 ndërtuar një fushë sportit, është prishur ndërtuar shkolla duke qenë 2 shkolla tjera. Po kemi fshat që ka nevojë ekstreme për një shkollë dhe kemi fshat që ka 3 shkolla, do të thotë pa nevojshme, por gjithmonë kemi është për ta marrur votë, për ta vjedhur votën e qytetarëve. Mirë, të Bytyçi mbyllni dhe pastaj vetëm ka me disa të shëndetësia. Po Malisheva ka mbi 50.000 banor dhe ka vetëm një dhomë me 2 shtete për marrjen e infuzioneve. Kam pas një rast familjar 5 ditë rreshëm detyruar të marrin infuzione në klinikat private. Kjo është gjendja e objektit të emergjencës kur është filluar nga PDK-a 2010, por asnjëherë sot as ditë ç'është është. Keni plan të rregullon ju zot Bytyçi se vetëm një menaxhim të mirë, kjo do të ndërtohet, por kjo do të ndërtohet me ekspertët, vetëm një menaxhim të mirë duhur dhe mos investojmë në baza partijake, në baza të votash. Edhe kam një pyetje për fond për kryetarin, pse ndërprej transmetimin e det për det me rinin që e patët një takim me të rinjtë të Malishevës, e ndërprejt video incizimi që e pat një folë, çka jo premtua aty, çka u tha, çka u bëm ato premtime. Jo, ne jemi të kënaqur me jeninë e Malishevës, por nuk jemi të kënaqur me qeverisjen e juaj. Zoti Bene, urdhroni unë do të kisha bind bashk konkurrentët e mi këtu me ndërtimin e shkollave në komunën Malishevës edhe do të jam shumë i sinqert para ju. Shkolla në Shkoz ka filluar mandatin e kaluar, përfunduar mandatin tim. Ndërhyrë pas një muaji. Lutem shumë. Ndërhyrë pas një muaji. Zoti Bytyçi nuk ju ndërhyri zoti Bega edhe kompania ka 2 minutë efekt. Zoti Bytyçi janë çështje mbi natyrore se ta përfundon pastaj mund të ndryshojë. Çështja e shkollës Vërmis është nis mandatin e kaluar, ka përfunduar mandatin tim. 2, gjeni. Na e dim kryetar, na tregon diçka tjetër. Gjeni, ja nuk e din, nuk e din. Na tregoni diçka tjetër. Nuk e din. Ndërtimi i shkollës Zgurisht. Ka filluar mandatin tim, Bytyçi, mandatin. Vetëm ta gjeni, edhe këto 2 kanë përfunduar mandatin tim. Po ka u filluar. 3 doktor, një është, një, lutem po. Shkolla në Caralluk ka filluar mandatin tim, ka përfunduar mandatin tim. Po nuk qëndrojnë. Po deja, shiqur. Po le të kjo është një fakt para ju jam me punu, do ta mam puna. Lutem shumë. Po duhet me diçka do të më vinu ju. Mos bëhemi ignorant, ai lutem. Jo, jemi ignorant. Shkolla e tash ju bët pyetjen dhe gjallë ata përfundon. As filluar në mandatin tim, edhe datën e kam fillimit dhe është mbaruar përfunduar mandatin tim. 2 shkolla. Goreça, Gullba. Ai jemi. Po Caralluk ta përfundon. Goreç tuk ai kulmi. Vallai kulmit ka rënë. Shkolla Damane është investim. Edhe ka renovu prap. Është investim i 2 herë një projekt. Lutem shumë, bani dorë shumë. Edhe nëse kemi në 15 10 15 ditë. Çfarë e fëmijëve në realitet për Malishevën. Unë nuk flas pa fort me fjalë bush. Shkolla në Brish. Tani është përfunduar një shkollë mrekullueshme. Nga jashtë. Shkolla edhe nga brenda, shka një shiqeni po sikni po. Shkolla në Bojnë, një shkolla mrekullueshme. Ka cilësi të arsimit. Lutem shumë. Më jep një hapësinë të prezantoj se s'po besoj. Po vetë shkolla. Besoj shpëton shkollën në stazim, i bukurueshëm në vërtet. Një shkollë shumë e bukur, ha. Dhe ta gëzojnë ata fëmijë, ha. Kultura të arsimit është nis mandatin tim, është përfunduar mandatin tim. 3. Shkolla në Bubavec, është nis mandatin tim, sa përfunduar hala. Është përfundim. Doktorët dinë që unë nuk jam gënjeshtar. Shkolla në Tërjok është bojë izolimi shkollës, me këtu e bojnë 17. Është bojë izolimi jashtëm i 3 shkollës të Tërjokës me gizin gjerman. Shkolla në Mirush është funksionalizuar, është bojë funksionore, ka qenë vetëm shtyllat. Edhe atu pa kur një farë ndërtimi, e kemi ndërtu, e kemi fut në funksion, se nxënësat mësojnë këtu. Ju njihni unë për shkolla në Bardh, është katin e 3, në përfundim e sipër, ha? Shqyqërë. Shkolla në Ladres, është katin e 3, po drumi e 2 katën është përfundim e sipër. Shkolla në
Hamdi Berisha në Malishevë, aneksi i gjimnazit. Është katin e tretë, përfundim e sipër. Edhe shkolla në Lazic, një shkollë mrekullueshme të bëhat për gjithë ata nxënës. Këto janë 17 shkolla nëse i analizojmë me ato 3 apo 4 që duhet për një orë shtuan 2, ja. Që do të përfundojmë. Mirë, edhe te shëndetësia edhe pastaj zoti. Jo, lutem shumë. Për një orë shtuan 2. Nëse s'dani me besu fakteve shkojnë të rinishin. Te shëndetësia ju lutem zoti. Te shëndetësia beka si shfrytzu të vazhdimi i luftës si e thëve romalgjike na do të vazhdojmë gjithë hartim kujdesshëm ndërtim emergjencës, urgjencës. Për thamë është në projektin tonë për arsye se për shkaqe procedurave gjyqësore e kemi ndalë se kemi qenë kontest me Benafin dhe tash do të përfundojmë procedura me Benafin dhe besoj se do ta ndërtojmë. Pajisit me kësaj do të vazhdojmë me pajisit që kemi fyesë rrëvimi qendrën e mjekësisë familare që kemi bën fillim mandatit, do t'i bëjmë edhe tani furnizime me bana për raste sociale për kujdes shtëpiake për ata që janë në regjim shtrati, dhe doktorë mirë se si kujdesemi për ta. Për kujdes ndaj pacientëve me hemodializë ato dim 330.000 shërbimi janë bon shtëpinë e shëndetit në Malishevë brenda vitit. Mirëqenie sociale kjo bashkë me shëndetësinë shkon, vazhdimi për krahas kategorie dalën nga lufta, ndërtimi 20 shtëpive për mandatin e ardhshëm, këto premtoj para qytetarëve të mi, për krahas shoqata dalën nga lufta, heqja shpenzimet të varrimit të gjitha rastet që kanë duhet këtë mandate kemi pa do të vazhdojmë. Keni një aneks tash shumë keni një proces keni një proces gjyqësor në aspektin e varrimit. Jo po. Keni të dëruar pas islame me kthy prap këtë faqe keni. Unë nuk padu juve me përgjigj, padu qytetarëve keni të dëruar pas islame me kthy këtë faqe keni. Transporti falas për nxënësit me rasteve sociale që të gjitha rastet vazhdojnë të bartën falas, ju paguhet transportin nga komuna. Edhe do të vazhdojnë edhe vitet ardhshme. Mirë, zoti Kafexholli lutem edhe ju të arsimi edhe shëndetësi. Jo mund të mos besoni mua. E dëgjojmë tash zoti Gashi, dëgjojmë për tham për shpëtorë. Zoti Begaj e mbarua, zoti Kafexholli. Zoti Kafexholli. Do të debatoj me ju, absolutisht. I ke potencial. Zoti Berisha lutem, nuk kemi më shumë kohë. Mirë, zoti Kafexholli, ju lutem. Ekspertëve dhe ndërtimtarë. Zoti Kafexholli, lutem mund të filloni planin tuaj për arsimin. Faleminderit shumë. Dua ta mbyllim, po. Unë e thash me fillim që programi ynë për arsimin dhe shëndetësinë është fillimisht depolitizim. Në gjitha shkollat, sikurse edhe në QKMF. E tham të ndërtimi i kabineteve kryetari e përmendë, kemi ndërtu shkolla, megjithëse në këtë mandat janë ndërtu 4 apo 5 shkolla, të tjerat kanë qenë në përfundim e sipër ose të filluara nga kryetari që atër ka qenë nën kryetar. Kryetarin më dëgjova nëse s'ka s'pa më kuptu pa shërbes. E di që s'kupton se jenë në netë edhe këtu. Ta dëgjoj mirë, zoti kryetari është në netë edhe këtu 3-4 ditë është kryetar komune. Do ndërtimi 2 qerdheve për fëmijë e cekëm, zbatimi i kontratës kolektive që asnjëherë nuk është bërë në komunën e Malishevës. Nuk është bërë. I cekëm ato veç ndërtim, as kemi kabinete, as kemi të përmbushje të kontratës kolektive. Pastaj rregullimi statusit shkollave, unë ja parashtoj pyetjen kryetarit është në përfundim apo është marrë dikush me këtë çështje. Pastaj po prona që është, shkolla që është ndërtuar në pronë, në për gjitha fshatrat, a ka statusin e rregulluar? Apo veç qëndrojnë ashtu? Shumë sa aty në po. Unë nuk e di që janë, por sidomos, sidoqoftë po thu që janë, unë po them jo. Pastaj ndërtimi fushave sportive në disa shkolla ku mungojnë. Pastaj të shëndetësia e tham, ndërtimi i objektit të emergjencës, funksionalizimi i maternitetit në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë, sepse nuk jam ekspert i kësaj, mirë po me kolegë që kemi biseduar që kemi fushat të shëndetësisë e kanë bërë të mundur këtë. Pastaj funksionalizimi thaj që më fëve në Dragobil, Pagarush, Drenët, Caralluk, Bellanic, pse jo tash u cek edhe nga kolegët më herët në Bellanic për shembull është bashkësi lokale ka qenë të kaluamën. Aty gravitojnë 4-5 fshatra, pse mos ta kemi edhe ndrimin e dytë. E kemi pa që ka pas shumë sukses në Kiev, shumë sukses ka pas, sepse njerëzit, pacientat nga Gullbovci, nga Mleqani është dash marrë në Malishevë, do të mbi 20 km për një injekcion ose një infuzion. Këtu do të bëhet e mundur me dy ndrime,
ngritja e cilësisë tam në shërbime shëndetësore, depolitizim, në fund po e tham para qytetarëve, sepse ata din punën edhe të partive në opozit, edhe të partisë në pushtet, e cila është vazhdimësie e të kalume, sepse nuk është që këta kanë bënë një shkputje nga partia për interes qytetarit, vetëm për interes të gjepit e tyre, e kjo po vrehet edhe kësaj dhe kësaj dite. Ne jemi mundu, veç mos të mes bësh qytetarve, ato që tha kolegu nga fjala, që ne me këshilltar tanë komunal gjithherë e kemi tregu dhe ju treguim votuesve tanë që gjithherë kemi kërku me nxerr një dokument nga aty, edhe asnjëherë nuk është dhënë. Unë veç para qytetarëve ta them që u cek shkolla në Gullboftë, edhe këtu është një të lashe madhe, sepse këti pronarët ju kanë dhonën 60, do t'jenë marrë 20 në Gullboftë, se e dim në përmjet e 4 orë është, edhe janë dhonë 60 në Malishevë. Po si do qoftë kjo është çështje e prokurisë, është organeve tjera, ne nuk do të ndalemi këtu. Mirë, në rregull, zoti Kafexholli, nëse përfundohet. Të nderuam, faleminderit shumë që keni qenë sonte, sepse nuk kemi më shumë kohë. Kanë kaluar 1 orë 45 minuta. Por para se të përshëndesim dhe mbyllim, do të lexoj rezultatin e sondazhit që ka qenë online pra në portalin telegrafi.com, sondazh për këtë debat dhe jo për votat në Malishevë. Kanë votuar 766 votues. Nga këta votues që kanë parë online debatin, nga 766, 43% kanë votuar kandidatin e PDK-s, Mursel Gashi, 40% kandidatin e Nismas për Kosovë, Ragip Begaj, pastaj kemi 10% kandidatin e vetëvendosjes Adem Berisha, 3% kandidati i LDK-s Sami Kafexholli dhe 4% kandidati që nuk ka qenë sot prezent, Kajtas Gashi, por emrin ka pas aty, Shaqir Begaj 0% dhe Bedri Bytyçi fjala 0%. Zotin në atë krahasi që nuk e kishim në sondazh, sepse siç e tham, nuk e kemi pasur të planifikuar për këtë debat, mirë po ka qenë prezent e shfalosjes së programit. Zoti Ragip Begaj, faleminderit që ishit sonte në debat. Zoti Sami Kafexholli, faleminderit shumë që ishit sonte në debat. Zoti Shaqir Begaj, faleminderit që ishit sot. Gjatë Krasniqi, faleminderit që ishit sot në debat. Zoti Adem Berisha, faleminderit që ishit sonte. Mursel Gashi, faleminderit, dhe Bedri Bytyçi, faleminderit që ishit sonte në debat. Ky ka qenë debati për Malishevën, pas pak D+ me kolegun Ermal Panduri. Nesër është Juniku dhe pas nesër Hani e Lezit e përmbyllim debatin prej 1 muaji në zgjedhje. Natën e mirë.